Zonja dhe zotrimi në broma, mirë se por i takohemi në debat. Sali Berishës nuk i digjet mandati deputetit edhe pse ka më shumë se 6 muaj që nuk shkon fizikisht në parlament. Dhe zgjidhjen e kanë dhënë socialistët. Kryetaria e kuvendit, Lindita Nikolla, deklaroi se në konferencën e kryetarve se mungesa e Berishës është konsideruar me arsye. Demokratët e përshëndetën këtë vendim, por kërkuan që Berishës të lejohet ushtrimi i plot i mandatit të deputetit për të marrë pjesë në seanca dhe aktivitete parlamentare. Ky vendim vjen në një kohë që ishin ngritur shumë pikpyetje për këtë çështje, ndërsa opozita ka njoftuar edhe protestën kombëtare në datë 11 korrik, ku do të kërkohet liri për Sali Berishën. Pas ditë ndërkaq, kryeministri Edi Rama mbledhi grupin parlamentar me fokus ftesën për opozitën që të bëhet pjesë e komisionit antikorrupsion Xhafaj. Padrejtisht u përfytyrua si përpjekje e Partisë Socialiste për të vënë në kontroll drejtsinë të Rama, ndërsa komplimentoi prokurorët e SPAK që po godasin pjesën e administratës që ai e quajti të zezë dhe turp. Por më herë gjatë ditës ishte Po Rama që shigjetoi prokurorët për nxjerrjen e sekretit hetimor dhe mbrojti gazetarët, të cilët i quajti kseradhe lajmës. Ndërkohë edhe skandali me mjekët e onkologjikut është në qendër të debatit të politikës. Për të gjitha këto zhvillime ne flasim në debatin e mbrëmjes sonte me panelistët tanë. Në bashkohën në analizë do të Ervisi Lazaj, mi mbrëma dhe mirë se vinim. Sot Ilir Kalema, mi mbrëma mirë se vinim, debat dhe zotë Arion Sulo, mi mbrëma dhe mirë se vinim. Sot Ilir Lazaj, po e nisë me ju. Mandati Sali Berishës nuk digjet. Në fakt, kjo është një prej lajmeve të ditës sotme dhe ishte një diskutimi i cili po bëj gati në limitet e një lajmi të konfirmuar. Ishte argumenti i avokatit Gjokute, avokatit mbrojtës Sali Berishës, i cili gjithë këto muaj pretendonte që kjo nuk mund konsiderohet një mungesë pa arsye, dhe ashtu proklamoi sot edhe kryetaria e parlamentit Zonja Nikolla, Partia Socialiste, e cila tha që në fakt ka konsultuar ekspertizën dhe ky është vlerësimi final. Nuk ka pse digjet mandati Berishës. Si shpjegohet dhe pse kjo zvarriti deri më sot ose e lëna në polemik të Berishës dhe palës së tij mbrojtëse? Nuk është, unë e shikoj kështu, për mua ishte një vendim i pritshëm që nuk do t'i hiqej. Për sa i përket përmbajtjes së diskutimit, ka teza të ndryshme. Nuk është si çdo gjë, si çdo gjë kushtetuese, po them, se çdo interpretim kushtetues ka mendime të ndryshme. Dhe vetë gjykata kushtetuese kur vendos për çështje të caktuara, vendosin ku diun 3-2, 4-5, 4-3, pra nuk ka asnjë një rall ndodh vendimi unanimitet. Çka kuptimi? Në kuptimin që tani aresti a përbën, si thua, arsye për të mos qenë në parlament? Mund edhe përbëj, dakord, po e zëmë se, ku di unë, mund të ndodhen që 15 deputet të parlamentit Shqipërisë, që unë kanë njëtën situatë, qëfar do bëjmë? Do bëjmë parlamentin minus 15 deputet? Pra, se imaginoni dhe situacionin jo, që 15 deputet mund t'jenë në masë sigurie? Jo, shiko, krize, mund të ndodhë, pëse jo? E është krizë, pëse? Në regull. Ku duhet që tjetë? Shikë, që të shpjegosh i normë, duhet të marrësh rastin ekstrem, që të shpjegosh. Mund të ndodhë që ka 15 deputet që janë në situatë të tillë, për shembull. Çfarë do bësh? Do ta lësh deputetin? Pra, çështja është që duhet të ushtruar mandati. Zoti Berisha është në kushte që nuk e shtron dot mandatin, se këtu bie përfaqësim politik. Është në kushtet e pamundësisë për të ushtruar mandatin. Po dakord, pra, për shembull ne kemi pas precedenti që Arben Ahmeta i është hequr mandati. Të njëjtat kushte ishte. Arrest me SPAK e tjera me radhë. Kështu që po me këtë nuk dua të them që është vendimi i drejtë apo i padrejtë. Ka test tjetër që thotë që, jo, pyetja ime ishte pse konsideroni të pritshëm të vendimin. Po të pritshëm në këtë kuptim, se aty do arrija. E para njëherë për mua kjo nuk është se ka ndonjë domethënie politike, ndonjë vlerë politike për opozitën, por vetë zotin Berisha, sepse si me mandat, si me pa mandat, aq më tepër që edhe një, ku di unë sa mund të jenë 7 muaj, 8 muaj legjislatur ka, ndonjë domethënie politike nuk ka në kuptimin e ushtrimit të funksionit politik etj. E pritshme në çfarë kuptimi? E pritshme sepse unë gjykoj që marrëdhëniet midis zotit Berisha edhe Ramës kanë ndryshuar. Që do të thotë? Të opozitës dhe opozitës. Ka një klim komplet tjetër. Nuk janë më marrëdhëniet e para një viti, e gjysëm, dy vjetin, ku zoti Rama thoshte ai është nën grada, nuk flasim me atë, etj. Ka shikoni veprimet. Fakt kishte arritur deri në pikën e një vendimarrje politike që nuk diskutoi asnjë propozim që mbante emrin e Sali Berishës. Po pra, kishte arritur. Kurse ne kemi në një 7 muaj, 8 muaj të fundit kemi një njohje në zotit Bardhi si kryetar grupi, pastaj ndërtimin e Komisionit të Reformës së Përbashkët, pastaj votimin e amnistisë së Përbashkët, pastaj dhënja dhe marrja e logos, edhe sot mos e heqja e mandatit. Pra ka një sër veprimesh që na bëjnë, s'po ju fare është drejt apo drejt, thjesht po konstatoj klimën politike ku është dhënë ky vendim. Ka një sër vendimesh
ku duket qartë që klima politike midis Zotit Berisha dhe Zotit Rama, po midis majorancës dhe opozitës, nuk është më aq konfliktuale. Pak më miqësore, po thoni. Sigurisht, dialog, bashkëpunim, normalitet, quheni çfarë të doni. Por fakti, mos është hapi radhës komisionin gjatë? Nuk e di, këtë do arrim, unë besoj që opozita do marrë pjesë tek ai komision. Besoj unë, po nuk është e kam. Jo, jo, nuk e kam as informacion, kam po. Jo, ke parashikim. Ndjesi. Parashikim. Ndjesi, pra ndjesi. Jo, nuk e kam filxhan. Do ta diskutojmë përgjatë komisionin gjatë sonte. Po bëj një arsyetim dhe po them, derisa kanë bërë gjithë këto veprime. Po pra ta e parashikon në fund. Të lutem edhe një herë. Derisa kanë bërë gjithë këto veprime të përbashkëta në këtë lloj klime bashkëpunimi, mund të marrin pjesë edhe në komisionin gjatë. Nuk është çudi që të bashkëpunojnë në këtë komision. Nuk është çudi edhe të derisa bashkëpunojnë në një komision. S'ka nuk është çudi. Sot Sule, do të rikthehem te ju dhe do t'ju jap shumë minuta për komisionin Xhafa se i meriton sonte. Derisa bashkëpunojnë për komisionin e reformës, derisa bashkëpunojnë për ku di un, për komisionet të tjera dhe nën komisionet që kanë zgjedhur, derisa bashkëpunojnë për votimin e amnistisë bashk, derisa më në fund u bë drejtësi dhe u gjet një oazë drejtësie në Shqipëri ku gjykatat angleze janë të korruptuara dhe gjykatat e Ramës janë të drejta. Sigurisht që spekulime. Sigurisht që oazi drejtësisë shqiptare e cili konsiderohet nga opozita e drejtë, pra që i dha logon, që i dha logon zotit Berisha. Nuk e kam dëgjuar ta thotë që oazi drejtësisë ka në këtë padrejtësi të madhe shqiptare u gjen një oazë drejtësie e cila bëri drejtësi. Jo gjykata, pra jo shumë se oazi është një. Po pra oazi numri 1, jo gjykata, gjykatëse. Jo, jo, janë tre gjykatëse. O zoti i madh. Do flasim ne Alba. Në këtë klip, po ta mbaroj, po çfarë ke? Ne mbaroj se edhe gjatë pasaksira janë këto, çe. Po çesh ky lloj debati? Do të keni edhe ju të drejtën e replikës, lëreni në pasaksinë e tij zotin Ilazaj. Le vazhdo të takon. Lëreni në pasaksinë e tij, mund ta mbyllim me një. Po çfarë them, ky s'është debat, unë s'kam mbaruar arsye. Unë do të bëj një mbaronë fjalën tuaj. Tani edhe një herë. Kemi, nuk po them asgjë, është gjë e mirë kjo, asgjë e keqe, as e drejt, as e pa drejt. Nuk po bëj gjykim moralist, po konstatoj. Dhe po pra analiz, po konstatoj. Dhe ky është fakt, ka 7 muaj, 8 muaj që opozita dhe majoranca bashkëpunojnë. Dhe ka një klim për po pra këtë po them. Po me që dhe janë pas saksi. Pa durim sonte. Ja ta them se reforma do i pas saksi. Durimi për ta dëgjuar deri në reforma. Reforma zgjedhore kush e bën? Ja nuk është reforma. Kush e bën reformën zgjedhore në Shqipëri prej 32 vjetësh? Po më çfarë thash, unë thash është keq apo mirë? Jo, nga një klimë që bashkëpunimi të plotë. Po unë po them as po bëjnë mirë, as po bëjnë keq. Unë po konstatoj më çku është problemi. Shiko, spekulimi është cili është spekulimi? Te po ta njohësh gjuhën, po dhe strukturën e fjalisë thua. Shikoni, tet ka ndryshuar klima. Tet muaj po pritet marrë. Ka ndryshuar. Po citova keq thua e mos citon keq. Po, tet muaj që bëjnë bashkëpunim. Po, reforma zgjedhore, këtë bëj vulën gjitha. Tani reforma zgjedhore kush e bën? Ti marrim nga një ditë. Opozita dhe opozita. Ka ndonjë problem duhet që vetë shumë që ka problem? Nga kjo, jo, se nga kjo do dalin aty që do vete komisioni. Po logjika më thotë që duke qenë se kështu. O zotëri edhe një herë. Po çon drejt një pak. Logjika çon drejt një pak. Jo, nuk është ose zotëri. Logjika më thotë të mirë. E mbyll një fjalë. E mbyll idenë. Logjika më thotë me që ka një frym bashkëpunimi midis opozitës dhe pozitës në Shqipëri, pse jo mos të ketë një bashkëpunim në komisionin për të luftuar korrupsionin. Kjo është pikëja që unë ngren. Ndoshta nuk është. Por arsyetimi më çon kaq thash unë nuk thash as është mirë, as është keq. Në fakt opozita nuk ka votuar kundër komisionit Xhafaj. Ka shënuar se ndoshta keq është, për mua është keq. Po thuaj më thuaj se them, po thuaj keq. Edhe një herë pra të lutem edhe një. Në fakt ishte një deduksion logjik, më mirë apo keq do diskutojmë pas pak për komisionin Xhafaj. Do të thuaj, meqense jeni i padurur sonte. Përveç pasaktive do të dilja. Ai ishte i pritshëm ky vendim. Debati do bër. I ditës sotme? Debati do bër, po i pritshëm është s'ka si vlerë ai. S'ka si vlerë fare. Berisha është në arrest mbetet. Jo, deri dje ne diskutonim që qëllimi ose një prej objektivave kryesorë mund të jetë, po sepse sonin vëmendje Partia Demokratike dhe Sali Berisha, që një prej objektivave të Ramës dhe Partisë Socialiste ishte djegja e mandatit Sali Berishës. Sali Berisha ja të kosh një mandat që nuk digjet sot pra. Si nuk digjet? Po atë është rregullore e parlamentit. Po. Ai quante një objektiv Sali Berisha deri dje? Shikoj. Unë bëj analizën time. Besoj që ju nuk e keni dëgjuar dhe bimisht asë nuk e keni haruar, Berisha. Ja të të themu. Unë bëj analizën time, e cila më thotë, regulloria kuvendit Shqipëris, nuk është fara shu si fëtërvisi. Ikim 15 ka kriz, ikim 15 deputet në arest ka kriz. Mire, është një situatë krejt e pas zakon të krasimore. Po prapo. Ka regulloria që thotë, 6 muaj mungesa pa arsye, a ose mungesa me arsye, nuk i qëtë mandati. Pa arsye. Pa arsye. Krasimi me atë tjetërin, me zvëndsministrin, ishtë zvëndsministrin, nuk qëndron.
Ai është ratisur. I zvend kryeministrin. Ai është ratisur. Po kishte arsye, kërkoi azil politik, ai mendonte që kishte përndjekje. Po ai mendonte që kishte përndjekje politike. Po ai të mendon çfarë duhet, prandaj është arsye. Objektive dhe subjektive. Me akuzat se ne kuptojmë. Ai kishte akuzë të ngritur. Ai ka akuzë të ngritur dhe ikën. Ai dhe ikën drejtësisë së parë. Megjithëse unë këtë që është drejt pa drejtë. Unë thash ka hipotezë të keqe, po prandaj kanë zorra që ta bëjnë debatin ball për ball. Tash është e keqe nëse ulën bashkunin për korrupsion, ulë jo për këtë. Okej, dakor. Do detyra analizën të që themi mirë apo keq. U thash me interpretimin kushtetues ka interpretime të ndryshme. Të pyetish mirë apo keq në fillim, ha? E priste e prishme apo jo? Tani është prishme. Tani dakord. Pra qendrimi nuk ka këtu të vim te pyetja jote. Është keq, u thash. Është një farsë, është një gjë pa vlerë. Pse? Vlerë do kishte që Berisha të mbaronte procesi jo të afati zgjatur njëherë. Pra, kemi rregulloren, kemi dhe vendimin e SPAK-ut. Vendimi i SPAK-ut ka thënë 3 muaj zgjatje dëmtimit. E dini apo jo? Para sa sigurisht e dim. Atëherë Berisha rin shtëpi. Pakuz, në tim, zgjatën e timit për një gjithë 2008-ës, zgjatën që nga 2018-a, më falë, 3 vjetë, 2024-2021-ishë. Yën vitën e 4-të. Ky është lajmi, që ka qenë gjithmonë. Jo, ky është kontinuiteti i lajmit. Lajmi i sotëm ishte kjo konfirmimi që nuk digjet mandatin e Liberisës, që ishte një dyshim i drejtëshëm. Po pra, po, ç'a bëjnë socialistët tani? Bëjnë gjoja, pse do t'i bëjnë duart pis, pse do t'ani zbuluar? Që gjas paku e ka burgosur liderin e kryetarin e opozitës. Të vejë dhe kjo të heqë mandatin e majoranca e Diramës të marrë dhe një akuzë tjetër kot, kur nuk ka gjë në lojë. Në fakt, referenca është rregulloria, se unë nuk dua ti përshtej as interpretoj socialistët. Ai është në shtëpi, nuk del dot. 3 muaj minimumi në shtator bëjnë 3 muaj që është në shtëpi. Parlamenti shpërndahet në mars në rrezik përpara, po erdhën ato në pranverë zgjedhjet diku te mars prilli, ç'a mbetet? S'ka si vlerë. Sot e kalemaj thjesht respektive jo, regulore. Po, për të përgjigju. Për të përgjigju. Gjeni përgjigju rende. Po pra për të përgjigju. Tani. Po zgrita pyetje. Te bashkëpunimi. Jo më debati që kishin. Okay, debati që kishin ose lër pastaj flas. Jo, kishit një konfuzion me pasaktësit e zotit Liazaj, kështu që shteroi. Po asnjë pasaktësi nuk ka. Po ti thashë pasaktësit. Reforma zgjedhore kush e bën? Po shumë mirë, po çfarë po them? U thjesht e thashë përmenda. Tani të thash, nëse një vgjuan, ose të rrezë një të lutë. Dhe struktura thash, e analizës... Ka 8 muaj që ka një bashkëpunimi i disë opozitë dhe opozitë. Që ka të keqë, Po reforma zgjedhore, i takon apo ka bashkëpunime? Po, i takon. Po që, i ishtë të bashkëpunime? Po, bashkëpunime. A ishtë të bashkëpunime? A ishtë të një opozitë që ishte jarë gjithë shka e zotë? Po, pra, këtë po the mu stash gjë e keqë, po që thashu? Jo, ishte një opozitë që kishte bojkotuar dhe ishte jarë gjithë do proces e kishin përjashtuar. Mirë, ishte e përjashtuar tani, Edi Rama e ka kuptuar dhe ka ndryshuar. Nuk e mori vëndin nga Edi Rama, e mori nga Amerikanët, të cilët ka ndryshuar. Nuk ka rëndësi kamere, nuk ka rëndësi kamere, nuk ka rëndësi kamere, është të bashkjetën me diversitet, dhe ne diversiv jemi sonte. Vendimarrja është thjesht referencë në këtë rast procedurale, pra i referohen rregullorës dhe çka çfarë interpretohet më shumë, sepse deri dje çdinglonte i pabesueshëm avokati Gjokuta, i cili thoshte nuk ka pse digjet mandati, se në fakt mungesa fizike e tij kretë justifikueshme. Po pikërisht, edhe unë këtu ndaj të njëjtë mendim me zotin Suloj që realisht ky është një spin më tepër i socialistëve, se po ta lexosh e zëz ambient të bardh, çfarë thotë rregulloria, pa arsye dhe zotin Berisha nuk është ngritur akuzë, siç ishte rasti i zotit Admeta që ishte komunikuar akuza dhe ishte fugjitiv nga drejtësia, normalisht nuk ishte drejt parlamentit i hiqte mandatin. Aq me pakuptim mbet heqja e mandatit në momentin që zoti Berisha mungon fizikisht në sallën e kuvendit për shkak të masës arrest shtëpia dhe aq më tepër që bën dhe sezoni i veror, normalisht parlamenti nuk lidhet dhe ngrihet shtatori. Madje Berishës po i ndalohet e drejta për të bashkangjitur grupi parlamentar të Partisë Demokratike tashmë zyrtare, të drejtuar nga zoti Bardhi. Kështu që në këtë sens do ishte një gaf, një gaf e regjistrojnë. Po do ishte zoti Bardhi duhet ta regjistrojë si antar të grupit parlamentar. Ky është një variant. Ky është një variant. Se kush po jam on të drejtë? Jo, ky është një variant. Ky është vetëm një variant i socialistëve që zoti Bardhi. Jo, është variant, është varianti logjik, kryetari i grupit regjistron antarin si. Po pse çfarë pengesë ka zoti Bardhi të regjistrojë? Po pastaj ti çfarë pengesë ka se ka bërë? Ai ka kush e pengon Nikola këtë gjë që të kush e pengon? Zoti Bardhi ka shtruar të kërkesë dhe ju e dini. Ka shtruar të kërkesë publike, ka qenë publike. Ai është pezulluar nga grupi, kryetari i grupit, e merë e regjistron si antar grupi. Kaq është. E saktë është i pezulluar dhe jo i përjashtuar. Po, e merë e heq pezullimin e parlamentit? Ashtu si ka bërë zoti Bardhi? Proceduralisht kështu do duhet funksionoj. Po jo, nuk është regjistruar autonom tani. Po ku e regjistruar? Ka një sekretari kuvendi, ka një sekretari kuvendi ku regjistruar. Në këtë rast grupi është autonom, por nuk regjistrohen në zyrat e Partisë Demokratike. Dakor, po regjistrohet një në grup ai, pastaj çohet kërkesa.
te kryetarja. Po zoti Bari sot e ka bërë këtë gjë. Unë di që se ka bërë regjistrim. Ajo është një gjë që ka bërë kërkesën dhe ka përjashtuar regjistrimin. Nisë dakord. Jo nuk e di, unë di që se ka. I gjithë ideja mos futemi këtu se ose futemi në teknikalitete. Teknikalitete, domethënë ideja ishte që për mua është autogoli majorancës nëse do ishte mandatin zotit Berisha. Pse duhet ta bënte majoranca këtë gjë? Për shkak të bezdisjes në planin fizik të zotit Berisha, për shkak se zoti Berisha ishte aktiv në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, për shkak se zoti Berisha është në liri dhe organizon mitingje. Jo, domethënë nuk ka asnjë arsye, domethënë do të ishte një autogol. Është një gjë të thuash këtë, është një gjë të thuash dhe që ka bashkëpunim, natyrisht sepse reformat bipartizane si reforma zgjedhore gjithmonë janë bërë në kushtet bashkëpunimit. Është tjetër gjë, nuk është e pazakonta është tek reforma bipartizane që ka një pakt. Dhe për këtë evidenca është flimsi, do thoshin britanikët, në rastin konkret. Se çfarë pakti ka? Ka pakt për votën e migrantëve? Nuk ka. Ka pakt për listat e hapura? Nuk ka. Ka pakt për koalicionet e përbëra që ka kërkuar Partia Demokratike zyrtarisht, kërkesa e parë e Partisë Demokratike, zoti Gjulibashi, nuk e pranon. Do të rikthehem tani zoti Gjulibashi, ta dëgjojmë deri në fund. Është pakt për marrëveshjen e pesëqeshorit që kërkojnë rikthimin e saj? Nuk është pakt. Po komisioni Gjafaj, zoti Kalemi? Te komisioni Gjafaj, që këto ngrihet zoti Rama një natë bukur, e ndëron këtë gjë për 2 javë bën gjithë procedurat dhe thotë këtë gjë kërkon Komisioni Evropian, e kërkon Shtetet Bashkuara të Amerikës. Unë kam lexuar me shumë kujdes gjitha deklaratat e Komisionit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ambasadave të huaja në Shqipëri. Askush prej tyre nuk ka thënë kusht për opozitën, conditio sine qua non, që ata të marrin pjesë në këtë komision. Përkundrazi, kanë thënë me vullnet të përbashkët. Për përfaqësi diplomatike dhe përfaqësuar ndërkombëtar që në fakt ka qenë pasiv në raport me Komisionin Gjafa. Zoti Bardhi se kanë folur disa zëra nga Partia Demokratike. Po unë kam dëgjuar deklaratën e atij që shkreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike. Ai ka thënë ne duam të njihemi me objektin e këtij komisioni, i cili është me afat të përcaktuar 9 apo 10 muaj. Pra nuk është një komision i përhershëm, i cili ngrihet në kushtet të implementimit të akit komunitarit në Shqipëri e të tjera të tjera që ka thënë Zoti Rama. Ka 11 muaj kohë, sa jemi para zgjedhjeve. Ka 11 muaj kohë. Kush është objekti i këtij komisioni? Se me të drejtë unë personalisht, nuk di artikulimin që ka bërë opozita, them, për sa kohë që ka një audit, drejtori auditi në çdo ministri, për sa kohë ka një drejtori antikorrupsion në kryeministri, për sa kohë që ka një KLSH, për sa kohë që ka komisione permanente në parlament, të gjitha këto për sa kohë që ka një LDKPI, për sa kohë që ka një ministri të antikorrupsionit tani dhe të administratës publike, për më tepër, pse duhet një strukturë ad hoc antikorrupsion brenda parlamentit të Shqipërisë, i cili çfarë do bëj, do pyesi po këta zyrtar të pra në rastin më të mirë kjo është një fushat PR-i, marketingu e qeverisë, një fushat elektorale, në rastin më të keq diçka fshihet pas kësaj. Do me thëmë, për të mbuluar zullumet e korupcionit të këtyre 12 viteve të tjera, pse opozita duhet të bëhet bashk aksionere në këtë aksion i cili nuk sjell asnjë vlerë të shtuar elektorale apo legjitimuese për opozitën. Kështu që dhe unë po të isha në zotit Bardhi apo kujdo tjetër aty në grupin e opozitës, do kisha të drejtën të isha skeptik. Ata nuk kanë thënë ne kundërshtojmë në mënyrë a priori çdo lloj pjesëmarrje në komision. Ata jo, kanë kërkuar transparencë në fakt për objektin e komisionit. Kush është objekti? Kush është arsyeja? Po dhe në sot me kanë anatemuar këtë komision. Gjithsesi, duhet të dëgjojmë meqense i ushtrua disa pyetje retorike, ftesën që kryeministri Rama sot teksa mblodhi grupin parlamentar i bëri publikisht edhe një herë tjetër opozitës për të marrë pjesë dhe për të kontribuar. Si opozitë sotme, por edhe si kontributore drejt për drejt nesër tha i për reforma gjithëpërfshirëse ku hyn edhe kjo reformë. E dëgjojmë për pak ftesën dhe apelin e kryeministrit dhe rikthehemi për debatuar bashkë. Mungesa opozitës dhe partnerëve ndërkombëtar në Komisionin Antikorrupsion të Fatmir Gjafaj duket se ka shqetësuar jo pak kryeministrin Edi Rama, i cili ju rikthye daljeve publike nga mbledhjet e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Për skeptikët, shefi i majorancës mohon zëra që superkomisioni është një përpjekje për të kapur drejtësinë. Për të ardhur tek ideja e komisionit, ne kemi pasur një proces dhe i kemi ngritur vazhdimisht vetes pyetjen si do koordinohet shteti shqiptar për të qenë atje një skuadër dhe për mos qenë një amalgam institucionet pavarur. Kush i kërkon llogari? Qeveria e pamundur. Ka vetëm një institucion kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Për pos diagnostifikimit, Rama i vuri në dispozicion Gjafaj të gjithë ekipin që merret me procesin e integrimit, por sërisht është pamjaftueshme për ta kthyer vendin në një shtet modern. Duhet edhe prania opozitës për të marrë legitimitetin në sy të aleatëve. Do ishte shumë mirë të kishte edhe ata që nuk janë pjesë e kësaj skuadre kombëtare, sepse janë në opozitë. Për të informuar dhe për të mësuar, qoftë një kurs parashkollor.
Në rast se refuzojnë ftesën përfundimisht demokratët, socialistët nuk do të rrihiqen, tha Rama. Madje shqetësimin e tij e përziu me entuziazmin e paraqitjes së kombëtares shqiptare në Europian, duke krahasuar formacionin e tij me ekipin e Silvinjës për sa e përket performancës. Me ata ose pa ata ne këtë punë do ta bëjmë. Është kjo forca këtu. Merrni këdo tjetër. Vëreni në këtë pozitë. Është njësoj si të çoje në kampionatin Europian U13-ën. Ambicet politike të Ramës tashmë lidhen me uljen e tij në Truez me liderët europianë në Bruksel. Duhet ta ngrem flamurin kombëtar aty ke obori Bruksel. Aty ku janë të gjithë ato. Duhet të vihet edhe ky flamuri se është më i bukur atje. Dhe kjo duhet ndodhi maksimumi në vitin 2030. Me ata ose pa ata, apeli ishte për opozitën për pjesëmarrje dhe kontribut realisht, apo në këtë rast po i flisë edhe ndërkombëtarëve që kanë kërkuar gjithë përfshirjen në këtë komision. Gjithë analiza që bëra unë, që mora fjalën më pak më përpara, qëndron te fjalimi Ramës. Tani kur unë thash që ka një klim tjetër midis Ramës dhe opozitës, kisha parasysh këtë gjë. Tani hapni fjalimet e Ramës drejtuar Partisë Demokratike dhe Zotit Berisha para një viti, hapni këtë sot. Tani në qofë se këtu nuk ka i ndryshim dita me natën të qasis e Ramës ndaj opozit. Pra, në faktë regjistre nuk ka si lojnë gjesh mëri. Të lutëm pra, do me thënë, një vit më përpara Rama thoshte nuk mare mas gjë, qa vjen nga non grata, qa vjen nga non më thetë thash, sot, kryetari Partisë Demokratike, Zot Berisha thot të vijë opozita, të luftojmë korupcionit. Tani ka këtu qasje tjetër apo jo? Ka një frym tjetër me zitë opozitës dhe që... Po kjo është e dukshme tani, që fse mohojmë dhe këtë flasim kotë. Me që është e dukshme dhe po ju pyës për merit të kujtë dhe kush është motivi. Nuk e dif, nuk i hyra kësa analizë, po do një bëjmë të debat. Unë thjesht thash këtë gjë. Tani, ose Rama është bërë nga regjim, është bërë demokrat dhe pranon opozitën, ose ka një klim tjetër me disë të dyve dhe një lojkë bashkëpunimi, dialogu, që çfarë të doni, se ndryshe unë nuk e kuptoj. Ose pasaj është ajo që thot Zoti Sulo që ka ndërhyrë Amerikanët, tani Rama ka ndryshuar ndaj opozitës e tjera me radhë. Nuk e di, nuk po i hyj këtë. Kjo është për çfarë? Po mirë pak. Po në këtë klim a mund të diçka marrë edhe në kombin? Vendim gjykate, dakord, vendim gjykate doli në zbulja. Si kontribut në këtë klim miqësore, a mund të ketë diçka të marrë dhe të dhënë në kombin? Meqense folet dhe bëhet një linjë deduktive. Alba, më vjen keq, pa patjetër që mund të ketë një diçka të marrë dhe diçka të dhënë. Aq më tepër politika shqiptare. Ne na ka mësuar 34 vjet politika shqiptare që sa herë që ulet edhe bashkëpunon, ka diçka nga mbrapa, pa tjetër që ka, dikush merë, dikush jep. Jo, mos e dhe kjo është normale në politikë. Marveshja 2002-qit bëri 20 vite të shumë të mirë demokracie. Dhe kjo është normale në politikë. Rama Nano, Berisha Nano ka qenë super marveshje. Thelbi i politikës sot, makro, po themi, për mua, është kjo klime ndryshuar midis Zotit Berisha dhe Zotit Ram. Po çfarë prodhon kjo? Çka ka prodhuar? Resto e krona ka. Po çka ka prodhuar? Çdo gjë tjetër është kronik. Po çka ka prodhuar? Se duhet të ketë prodhim, një produkt. Të madh, se ti thua klima. Produkti ndoshta është ende i padukshëm, zoti Sulo. Po më us, po shikoj filxhan, lutem. Por zotri ka ndryshuar klima. O zotri ka ndryshuar klima te Ramës ndaj Berishës apo jo produkti? O zotri, të kam një pyetje. Qasja e Ramës ndaj Berishës ka ndryshuar? Si jo? Sepse është në arrest. Shikoj gjuhën. Sepse është në arrest. Ka faktin. U them është fakti, është arrest. Është arrest. Dakor, dakor. Kryeministri besoi nuk e ka në tagër të liroj nga arresti shtëpisë kreu në opozitës në këtë rast. Nuk e ka. Të paktën formalisht. Nuk e ka. E ka. Të paktën formalisht. Po pse nuk e ngrit? Mirë, më fal pyetjen. Nuk e ka. E ka. Jo, jo, le tani. Nuk e ka. Do të bëj pyetje për regjistrin politik për cilën flet. E ka apo jo? Parlamenti, çfarë bëri kur zoti Berishës i ju hoq shkoi në SPAK pa e kaluar në autorizim? A kishte Rama në dorë, kishte majoranca të bënte aty? Mirë. Pyetje. Alba, unë do të them diçka tjetër. Po pyetje. A kishte për Elvisin? A kishte në dorë të bënte? Po, po, po. Çfarë bëri? E po pra aty dori, po. Po pra thuaj po. Atë po pra po se po. Se bëri. Siç e ke mirë, aty do dal. Dakor, me që Rama e ka në dorë. Po çfarë po? Të liroj ose të jo. Jo, jo, nuk thaktë mos e divulgo. Kishte në dorë parlamenti që të sillej ndryshe. Me që Rama sepse zoti Sulo kur i thashë Rama nuk e ka në dorë të liroj sot nga arresti i shtëpisë, por ka një klim të ndryshuar të retorikës politike. Jo, dakor, dakor, po martë me që kjo ishte pyetja. Jo, jo, kam bërë pyetje tjetër. Nëse Rama ka bërë pyetje tjetër, kush është produkti? Të lutem, ta mbaroj dhe e mbyll. Ju pyeta pra nuk ka produkt të dukshëm. Nëse zoti Sulo kur thashë ka një frym dhe një qasje tjetër, tha, ç'a qasje tha, ai është në arrest. Po. Pra me iden që po e mbaj Rama në arrest. Se po të kishte frym do dilte apo jo? Fryma, shiko. Mirë, pra, apo është kjo logjika, më thuaj një logjikë, cila. Po, po, po ta thash, po, pra, pse përsërit, ha.
Pra, në qo se është fryma e bashkëpunimit, ti the kundër argumentin që a jesh në arest, nuk ka. Se po mos, më do të aliron, pra e ka në dorama, pra. Jo, fryma, fryma vetët e spaku, po fryma, zotri, jo, fryma, jo tagri. Si fjatë ka fryma vetët e spaku, si fjatë e fryma? A e ka në dorama, fryma shkon dhe spaku, si nuk shkon? Po pra. Te gjukacit e gjitha shkon, e drejta, fryma shkon. Logika e shkon, s'ka në dorët. Po tani çfarë po diskutojmë? Se po diskutoni filxhan që do vejë në komision, ne diskutoni që qofse kryeministri ndryshon, nuk ndryshon nga gjykatësit e prokurorët, se tani po na po pra kanë dorë rama, pra ta themi. Jo, nuk po themi e kanë dorë rama, ndryshon. A është frym, është klim, a është çfarë? Ndryshon fryma, ndryshon vendimarrje. Sepse nuk ka ndryshim ai atje. Pra frymë, jo fryma, atëre fryma duket. Jo, jo, është shumë e thjeshtë. Ndryshon frymën e kryeministrit. Në qoftë ndryshon fryma e kryeministrit. Në pushtetet ju marrin shumë se të dy po bëni sikur. Jo, s'po bëni sikur. Ai, kur ka rotacion, ka frym ndryshimi apo s'ka frym ndryshimi? Keni hasur këtë term? Ku e keni rotacion sot po ju pyes? Jo, jo, si rotacioni shkrasim? Po si rotacioni po, meqense ka klim ndryshimi në retorikën e kryeministrit, ju po thonë që kjo frym dihet edhe në regjistrin e drejtësisë. Do të duhej. S'po them atë çfarë po thot zoti Sulo, po them qendrimin zyrtar të opozitës, Partisë Demokratike, e cila thot që zoti Berisha e mban në burg Edi Rama. Me pra Rama kontrollon drejtësinë. Po kjo është debati që po bëjmë. Është qendrim zyrtar i dhe se ka jo deri tani. Po bëjmë ne. Po edhe një jo, pra do të mbarojmë mendimin, do të mbarojmë vështirë. Pra, për të shpjeguar atë frymës apo jo. Pra, qëndrimi zyrtar i opozitës është që me urrët e Edi Ramës, madje edhe protesta do bëhet për të liruar. Lideri i opozitës është në shtëpi. Sepse kryetari i qeverisë ka në dorë në Shqipëri sipas atyre të liroj ose jo liderin e opozitës, me këtë logjik, atëherë te fryma jemi logo zotit Berisha, duke qenë se e ka në dorë Edi Rama ja ka Edi Rama ja ka me këtë frymë me këtë frymë ja ka dhënë kundër një njëra o tjetra se pastaj oazi drejtësisë në padrejtësi oazi zotit Sule duhet të ndaloj a vlen fryma edhe në rastin e Bulës e pra vlen fryma e të drejtës, vlen fryma e marrëdhësisë bardhë. Mirë, atë kemi një standard. Ose ka frymë të drejtës, po të drejtës po janë pasi ishte 5%, është 3% e tjetri që flet gjum. Ku është drejta? Ku është fryma e të drejtës? Po pra, dhe këtë po të them unë. Po pra ka. Frymë të së drejtës, frymë po jo. Atë komplimentojmë Oazin edhe një herë. Po. Jo, jo, edhe një herë, edhe një herë. Shikoj edhe një herë. Frymë të së drejtës të ardhur nga se ju stilinit mbarosh. Bardhi Çuçi, ju mendoni se e bëri Rama? Unë mendoj dhe jam i bindur që e bën amerikanët. Të cilët pan kishin një lojtar që flinte gjumë dhe i besuan dhe shpallën non grata Berishën për të ngritur këtë tjetri. Ai jo vetëm flinte gjumë, po e çoi opozitën atje ku e çoi dhe e bëri Edi Ramën në mbret. Një. Jo vetëm që e braktisën, jo vetëm që e braktisën, po takuan nën kryetarin e Partisë Demokratike. Braktisën Bashën se s'mund të mbajnë një autokrat në pushtet si Edi Rama. Dhe një të pa aft si Lulzim Basha. Kaqësh, kjo është fryma. Që e krijojnë ndërkombëtarët, e krijon e drejta, e krijon shumica. Të ndërkombëtarët tani kanë vlerë ndërkombëtarët. Bardhi si, Çuçi tani kanë vlerë. Jo, nuk kanë vlerë ndërkombëtarët. Më përpara ishim sovranist, jo, jo, tani jemi ndërkombëtarist. Ne mua bëjmë debat sa të duash ti për ndërkombëtarët. Jo, jo. Dhe për sovranist. Ma logjikë këtu dhe mos më ndërprim. Po, ma balloj. Kur ka filluar emisioni që thonë bën amerikanët e bën amerikanët. Po, po ta shpjegoj pse. Nga sovranist keni kaluar ndërkombëtarist. Unë s'kam qenë herë sovranist, s'ka sovranist. Po them qendrimi zyrtar të PD-s. Po, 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 po do zyrtar. Po keno një sigël ti rritë sigla, ushtam sigël. Po ne me opozitën po flasim, po tani morë vesh argumentat. Se ai merr me argumentat, thua hajde kalojm te debati tjetër. Bëj këtë debat. Debatin e drejtoi unë dhe argumentat i orientoi. Bëj këtë debat. Kjo është ajo që ka ndryshuar. Dhe nuk ka asnjë marrëveshje, s'ka asnjë pak, se s'ka produkt. Se ai tjetri është atje ku është. Nuk ka produkt. Prandaj u pyeta, produkti në dieni nuk ka. Ju pyeta për shansin e një produkti të padukshëm që mund të ketë rezultate kësaj klime vëmendësore për çfarë. Zoti Bardhi, Zoti Berisha që janë krerët, një kryetari dhe kryetari ka thënë nuk marrin pjesë. Nuk marrin pjesë ata thonë që sfidon edhe ligjin antimafia dhe nuk është kjo mënyra për të luftuar korrupsionin. Patë pse nuk votuan kundër këtij komisioni? Dhe ju e dini që komisioni nuk mund të ngrihet të qëndrojë në këmbët e veta, nëse nuk ka përfaqësuesit të opozitës në karrikë. Sepse edhe një herë fryma e rivendosjes së të drejtës në opozitë nga faktori ndërkombëtar ka pasur një përplasje shumë të ashpër me kryeministrin për këtë komision. Ky është informacion. 3 mujore. Rama ka nxjerr argumentin, e kam thënë vetë ju prapë. Rama ka nxjerr argumentat. Unë do luftoj korrupsionin. Atë që tha zoti Kalemajs, nuk ka drejtori antikorrupsion ai?
Dhe jo vetëm drejtori, ka ministri, Pra, sepse ka pasur një përplasje të madhe me ndërkombëtarët, ndërkombëtarët në fund kanë qeduar dhe këtu bëjmë debat sa duash pra me Elvizin për ndërkombëtarët, që janë rast pas rasti. Unë po them, siç i kam goditur për non gratën, kritikuar, siç i kam thënë që rezultati i gjithë lëvizjeve të tyre në SPAK, në opozit, është mbajtja e Edi Ramës në pushtet dhe prishja e demokracisë në Shqipëri, ashtu them tani që kam bërë këtë lëvizje. Po themu që ata kanë bërë, janë të amit të mërë përmëshu. Fare më fare, po janë ju bliste ndërkombëtarve, apo po e bliste opozitës, zotë Sulo? Me turizin tonë, me demokracin tonë, kaq. Tek interesa gjithë dhe kjo thirje e preferishtë që ndodhë. Jo, ku më kemë ndime të ndryshme. Jo, jo, po i përse më the, unë ti më the kemë ndryshme ndime. Unë mendoj që mos të kishte, unë mendoj ndryshme nga ty. Dakord, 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 mos të dim që do të thërë, mos të kalujmë të ajo, pra, ti përse. A, mire, në që falë, sa i e di që do të keni arritur në fazën që e dini që të një të tjetëri. Ore, më thaj që sovranistët kanë pasur asë një të ndryshme. Jo, do thëshë atë tjetër, do thëshë atë tipo thua që ata luajnë në kurizit me vitet e fundit. Sjellja e tyre, qira marrëveshja e 5 qershor 2020, mbështetja e Edi Ramës është në kurizin tonë, kaq. Fakt. Codilase? Urdhro përgjigje. Mendoj këtë gjë, apo për ndërkombëtar. Në qoftë se në Shqipëri, në këto vite, me këtë klasë politike që kemi ne, me këtë klasë politike të papërgjeshme dhe të korruptuar, në qoftë se këtu nuk do kishte një seli të BE-s, një seli amerikane, një seli gjermane, këtu do ishim, ne do ishim si në Siri. Kjo është përgjithësi. Këtë jam i bindur. Kjo është përgjithësi. Shqipëria njerëz ka qenë asnjë si ndërkombëtarëve. Shqipëria në 120 vjet me këtë klasë politike që kemi ne. Kjo është butalla e bimbas. Me këtë klasë politike që kemi ne, të papërgjeshme dhe të korruptuar. Kjo është kjo të gjitha sondazhet e perceptimit. Ku do të thonë? Nëse nuk do kishte një proces integrimi këtu më. Nëse do kishte një antarësim këtu. Ku kanë lidhur me Evropën këto po thonë. Ta dëgjojmë deri në fund. Nëse do të dëgjojmë Sirin tani do të dëgjojmë. Nëse do të respektojmë është panelizëm në siu. Nëse nuk do kishte ca procese integruese euroatlantike të Shqipërisë. E dakord, dhe ca monitorime ndërkombëtare këtu. Sigurisht ata nuk janë të pagabushëm. Këtu Shqipëria me këtë klasë politike te kanë bindje unë, këtu do ishte si në Siri. Siri, dhe këtë Siri do ishte. Por e flet mirë dia me historinë e Shqipërisë. Thoni, thirrja e sot me ministrin e shtetit kemi qenë me arsye na perëndimi këtë Siri. Është në adnajo dhe në identitet. Po, kur flas ka lidhje me monitorin. Zotë Sulo, jo për orientimin, po kupton kur flas ka lidhje me monitorin. Besoj se edhe ju po bëni sonte sikur, jo për orientimin drejt Sirisë. Në për monitorimin morë zot. Po funksionimin dhe monitorimin e brendshëm. E përmendët onkologjin? Ja, po po ta them. Se kemi një demokraci në perëndim, është në Siri. Do të ta po dishin pa monitoruar, do ishin shumë të mirë thotë. Po se ti fole për monitorim, sa po i përgjigjem Albës. Alba, funksionimi, ADN-ja, identiteti të çonte funksionimi. Po, por nuk po flisim për orientim, po flisim për funksionim. Zoti Kalemaj. Si mund të vëdo Siri, kur do që ti, ishte edhe Roja sa çoj dot Siri. Ça po flasim, ndaj po flasim për dallim që do të Siri. Ti e flasim për mënyrë të funksionimit. Po Siri më do ishte Siri në kuptimin e me të edhe në Enverogjën, edhe në Enverogjën. Edhe në Enverogjën Shqipëria ishte mentalitet europian, njerëzi. Thelbi njeriu. Nga thelbi të njeriu të funksionimin e emision të shumë herë më pragmatizë. Zotë Kalemaj, thirrja e kryeministit sot për këtë kontribut në komision ishte për ndërkombëtarët apo për Zotë Sulo, ju lutem, ishte për ndërkombëtarët apo për opozitën? Në fakt, në retorik po thriste opozitën, por apo i fliste ndërkombëtarëve që janë të shqetësuar për përfaqësimin gjithë përfshirës? Unë mendoj që siç e thash, se harrova përmendja, kemi dhe bilbil fryrësit, ëh. Pra kemi 17 instrumente sapo i përmendëm që i ka Zoti Rama në dispozicion, që këto 12 vjet tash shkatronte korrupsionin dhe mosnitë far korrupsionin në Shqipëri. Po druajmë që s'është kështu, kemi humbur 27 vende nga momenti 2013 që ka marrë Zoti Rama deri tani në Transparency International. Perceptimin e korrupsionit. Pra korrupsioni vazhdon të jetë i pranishëm dhe kancerogjen dhe i përhapur dhe si shto Transparency International, korrupcion sistemik dhe politik. Këtu i citojnë në ligjërat të drejt. Korrupcion është dhe i 9.000 patronazhistët e Tiranës, apo 50.000 në gjithë Shqipërinë, ki bje një katërt administratës publike e paguar me para shtetërore. Pra askush se ka penguar Zotin Rama, ta luftoj korrupcionin, ta zgjësoj korrupcionin. Fakti që mbledh të komision, që është një komision ad hoc parlamentar, që do mblidhet aty dhe do vjeli produkte ekspertës dhe në fundu dali me disa propozime legislative që mund të bëjmë fare një dhe komisionet parlamentare, nuk e shkatron korupcionin, nuk adreson asnjë nga problematikat e korupcionit dhe si që ka dëshmuar raste pa fund në vëndet e zhvilluar apo dhe në vëndet e zhvillim,
të gjitha instrumentat të tilla që e kompleksojnë sistemin, e bin më të komplikuar sistemin, nuk e reduktojnë, por e bin një eficient dhe e rrisin korupcionin. Kjo është, do më është një lojë taksimi. Sepse të pak të në tagri deklaruar i këti komisioni Zoti Kalemaj, është tagër existent aktualisht nga disa prejenteve që sa bëjë. Janë sa gjera që i shojmë, do më dhe, taksimi drejt që ta Zoti Rama, taksim progresiv, e reduktoj apo e rriti peshën e taksave në ekonomi shqiptare, se rezulton që tjetë 28% e GDP, sa që kështë e qënë dhe matë taksën 10%. Kishte edhe taksa thjesht dhe vile Mikollaj. Fakti që Zoti Rama tha do vrisi shëndetësin falas, e ka përmisuar shëndetësin, apo është përkeqësuar në shumë parametra të saj, përfshi këto aktet korruptive që po na dalin këto ditë, edhe që ministra dele thotë e kanë fajin disa individ të papërgjeshëm që bëjnë pjesë jakat e bardha. Pra ne po e shkojmë korrupsionin galopant në çdo qelizë të ekonomisë shqiptare dhe ku është administrata publike. Ndërkohë që administrata publike ka shkuar 200.000 vet. E dini ju që kemi administratën e dytë më të madhe në Europë ne? E di. Pas Luksemburgut janë 23% të punësuarve janë në rajon dhe të dytën në Europë. Në Europë, domethënë 23% shqiptarë punojnë në administratë publike, 25% ka Luksemburgu, shteti më i pasur në Europë. Pra, do me dhe në këtu janë ca fakte që janë shumë kokëforta. Tani, pse mbledh Zoti Rama këtë dhe pse do opozitën? Si që thash, është ose një operacion elektoral, në rastin më të mirë të saj, ose është një mënyrë për të kyçur opozitën dhe për të pasur bashkëfajtore opozitën, themi, dhe për të justifikuar edhe agresionin elektoral të radhës, ose në rastin më të keqë pastaj, skenari i tretë, është për të kufizuar reformën drejtësie. Kujtim ne, gojtë e liga thonë që duan që ta e që në shpërdojnë dhe tyre, ku përdojnë 99% e zyrtarve nuk u konfiskohet pasuria, nga spaku të ja kalujnë prokurorive të rethele. Edhe një piesë mirë dhe gojtë e liga thonë që ka një rakordim me spalë dhe të vetim. Dhe ky komision i ri, i vë vullën kësaj, si rekomandim nga ekspertët. Tani pse themi këtë dhe pse jemi skeptik gjithmonë. Ishte një komision bipartizan, 6 mujor, për reformën administrative elektorale. Sa u mblodh komisioni, doli ta ulën balla, tha, ky komision, tha, ne 61 bashkëdorim, tha. Që aty vdiq komisioni. Ky komision nuk u shty në kohë, si nuk u shty dhe komisioni reformës zgjedhore, doli ky nuk komisioni i ri. Por ishte një komision i cili u varros pa voli mendimin e ekspertëve, pra 6 muaj, në fund çfarë u bë? Dha propozita disa propozime aty, 4 rajone për shembull, apo 3 rajone. U dha propozimi 99 bashkive apo 100 bashkive që të raportojnë me zonat elektorale. Pse s'u mora asnjë parasysh nga ato propozimet opozitës? Sepse Zoti Balla paralajmëroi që ishin mirë kështu siç ishin. Po Zoti Balla nuk është një zë individ, domethënë është Zoti Rama që flet nëpërmjet gojës së Zotit Ballat në rastin konkret, apo nëpërmjet gojës së drejtuesës së komisionit. Pra në momentin që ti i thuaj Zotit se ky çash rehabilitimi i Zotit Xhafaj. Pra Zoti ky është lajmi i madh mediatik që Zoti Xhafaj u rehabilitua. Një komision kaq polemizues së shërbej vetëm për të rehabilituar figurën e Zotit Xhafaj. Pikërisht pra, unë e thash në fund batute, pra kjo është për të rehabilituar. Po ju pyet për të saksuar për audiencën që ndjek dhe ndoshta besojnë që mund të bëhet në emër të rehabilitimit. Ky do ishte i vetmi lajmi i mirë që do na vinte nga ky komision. Që është kaq minimalist si mision. Pikërisht pra, unë nuk shoh ndonjë arsye tjetër dhe nëse opozita e pranonte këtë, në qoftë se opozita do ta kishte pranuar këtë më njëherë, pra Partia Demokratike Zyrtare, unë do isha i pari që do isha shumë skeptik që këtu ka një pazar, këtu ka një pakt. Apo atë komisionin tjetër që është akoma më problematika i për dezinformimin, sepse mund të fshihet një janti shpifje i maskuar apo tjera gjëra. Pra në qoftë se opozita do i pranonte këto, pa bërë asnjë lloj kontesti publik, unë do isha shumë skeptik që këtu fshihet një pazar. Dhe nesër ka një Zoti Sule. Fakti që opozita është skeptike, mua më gëzon, domethënë. Deri sot që flasim po, Zoti Sule. Shiko, me gjithë problematikën që ka pasur opozita 2 vjet e gjysmë, korrupsioni dhe korruptimi jo vetëm financiar, po edhe korruptimi zgjedhor që ka bërë Rama, korruptimi në pushtet në të gjitha dimensionet, e ka bërë atë që mos të mbaj dot në këmbë vetë qeverisë, mos ta kuptoj brishtësinë e qeverisjes dhe ka metodat që cilat nuk mbajnë gjatë, që janë administrata, krimi, për zgjedhjet, po flasë, për cituar zgjedhjet. Ndërkombëtarët, kupton, mbështetja ndërkombëtarëve, pra debati me Elvis deri tani e kanë mbështetur. Po kur plas skandal me Gonigal, tjetër korruptosh opozitën, korruptosh çdo qeliz dhe kërkon një fasad, kërkon një shplarje në sytë e opinionit publik, në sytë e ndërkombëtarëve duke bërë një komision. Komisioni, un kam parë drafte non-paper të tij për punën në çdo sektor ku ka drejtori të mëdha menaxhuese me fonde të mëdha. Dhe do bëjnë atje, do të thënë, po e them, po e divulgoj për ta kuptuar, shumë shembuj
siç bëri Spaku në fillim, po ta keni ose edhe vazhdon ndonjëherë me arkat me peshk, shumë shembuj që po luftojmë ne korrupsionin, po vetë pastrohemi, pra nuk është vetëm Spaku, nuk janë vetëm amerikanët që na shtyn ne të na luftojnë korrupsionin. Po Spaku uan poqja nisi ta skeçuar një vetë vetëm, një kallëzim vetëm. Ndërkohë dhe kjo. Kjo është gjithë prokurimet janë në një dorë. Andaj gjithë prokurimet janë në një dorë. Kë bie kallaj në mënyrën më të tmeshme sado koka turku do bin ata, sepse ky model që ka ngritur Rama funksionon vetëm mbi bazën e korrupsionit. Pra çdo drejtor një agjencie sado të mesme apo të vogël ka kuotën e tij për të çuar lart me të cilën vajiset i gjithë mekanizmi inxhinieringu i zgjedhjeve dhe i mbajtjes pushtet. Po duash marrim disa raste të tilla përfshirë dhe onkologjikun. Si do të shkojmë te onkologjiku në pjesën e dytë dhe do të qëndrojmë shumë më gjatë. Si e di, komisioni për antikorrupsion është bie. Këtë po të thosha, bie. Si qëllim. Si të besë, e shpjegoj kolegu që s'ka asnjë lidhje, nuk është fare te kushtet që të jetë ky komision. Deklaratat e tyre kanë qenë me gjysmë zëri, siç ta kam thënë, dhe kanë qenë gjithë përfshirëse, që të opozita. Dhe këtu ishim të opozita. Cilat dyshime qëndrojnë për komisionin? Problemi është që ato non papera draftet janë edhe për shpërdorimin e detyrës, që është në kodin penal. Pra ka 2-3 nene të kodit penal që preken. Ato i kanë parë dhe ndërkombëtarët. Tani këtu është dilema e madhe, ndërkombëtarët ju ndasash që fillim, në përplasje me Ramën, pse e kanë lejuar të komision? Kur ai ka shkuar deri te themi tani po egzagjeroj, deri te heqja e nenit, shpërdorim detyre që Spaku e ka shijer zakonisht të përdorshme. Ka bërë argumenta të tmeshme, ka bërë argumenta të forta. E dëgjuat fjalin me ju ose pa ju, që ishte toni paralajmëruar si kryeministri? Kjo është propozita e mund ta bëjë. Është propozita, ndaj ju pyeta, a është vetëm propozit? Apo po ju ashtote në ndërkombëtar? Po këtë pra të thash që në fillim të emisionit, prandaj. Jo, pa, jo i duhet opozita apo shpërdorim të detyrës se 84 vota. Mirë, po ligjërimi ka drejtë të artikulimi orta ai që bën ai i drejtohet vetë atyre. Sepse ata e kanë lejuar deri në atë fazë. Dhe kjo tregon fuqinë e tij që është rritur te përballë ndërkombëtarëve, që ishin, të themi, në thonjza baballarë të reformës drejtësi amerikane dhe të tjerët këto beja për si mbështetëse. A ka rritur deri këtu? Ka një ky është problemi. Dhe ja me zotin Kalema këtu, nëse opozita me këto qëndrime i ndron. Deri tani kemi këto qëndrime. Po deri tani është kontestuese dhe anatë muese raport me komision. Pastaj se çfarë do ndodhi nesër diskutojmë. Ka e para njëherë mua nga kjo historia e Komisionit Antikorrupsion. Unë kam bindjen që Shqipëria është ndoshta vendi kampion i reformave antikorrupsion në këto 34 vite. Nuk besoj ka ndonjë vend tjetër në rajon apo në Europë që bën reforma antikorrupsion. Projekte të ndryshme, ku di unë, ambasada, e mëtetë... Shumë si reforma është dhe iniciativa është për korrupsion. Mund jetë ka ministri antikorrupsion që e ka vetëm një vend afrikan, nuk e ekziston asë një vend botës ministri antikorrupsion. Edhe më kujtohet një shprehje një historianit e politikanit famshëm latin, Romak, Tacitus, që thoshte sa më shumë ligje ka një vend, aq më shumë i korruptuar është ai. Edhe kjo më kujtohet fiksiu, sa më shumë reforma antikorrupsion bën Shqipëria, në të gjitha raportet, por në të gjitha raportet ndërkombëtare të organizatave të specializuara, të besueshme, të dashit etj., del si një vend korrupsion në të gjitha nivelet, po fritet korrupsion në të gjitha nivelet. Tani në 10 vitet e fundit, disa reforma antikorrupsion ka bërë Shqipëria apo jo? Ligja antimafte, drejtoria antikorrupsione, ku diun gjitha. Çfarë ndodh këtu? Cili është problemi? Problemi është që korrupsioni, madje unë jam i bindur që Shqipëria ka ligjet kundër korrupsionit më të mira se sa Gjermania dhe sa Holanda. Ligje të shkruara në letër thonë. Jam i bindur. Atëherë çfarë ka ndryshuar? Cila është? Ktu ka ndryshuar një gjë në raport me korrupsionin dhe luftën korrupsionin. Kanë dalë disa prokurorë atje te Spaku që po përpiqen ta bëjnë këtë gjë. Kjo është e reja në luftën e kundër korrupsionit. Nuk ka asnjë të re tjetër. Po përpiqen ta zbatojnë ato që është shkruar po mirë. Pra, dhe kur e thirrën atë zotin Dumani atje në interpelancë në parlament i than ka nevojë ndonjë gjë Spaku për luftën? Jo, faleminderit, ai nuk kemi nevojë për asgjë. Ligjin e kemi të plotë, organike. Do thot dikush mund thot, po pse çka ka ekzekutivi mund të bëj reforma vet administrativ? Po le ti bëjmë, çfarë problemi ka? Shumë mirë, le ti bëj. Problemi është tek ato non paperat që thot Sulo, që ka këtu që Spaku është këtu është shqetësim për disa bashkëpunëtorë të tij, sado që merr flamurin e drejtësisë zoti Drama, asnjëri nuk është i lumtur, sa do mund të themi ne e kontrollon, se kontrollon gjitha këto diskutimet që bëjmë, asnjëri nuk është i lumtur që të ikin bashkëpunëtorët me radhë. Sepse fillojnë luftra të brendshme, fillojnë pakënaqësira, edhe prishet sistemi. Po pse në të ardhmen, duket se kanë filluar. Dhe ka një kontradiksion tjetër këtu pasaj. Që është? Që nëse Rama e ka kapur Spakun, o ç'nevoj ka që të heqësh përdorimin e detyrës?
Edhe ky është kontradiksion tjetër. Po, nëse po marrim logjikën e opozitës, e cila thotë Rama e ka kapur spakun, dhe nga ana tjetër ka diskutim dhe argumentime që ai do të heqë shpërdorimin e detyrës të futit duar te spaku, kjo është kontradiktore. Tani o e ka kapur spakun dhe s'ka nevojë të bëj këto gjëra, ose se ka kapur dhe ka nevojë të asistohet nga shpërdorimi i detyrës. Ka nevojë të kufizojë aktivitetin e spakut. Por disa thonë e ka kapur çik, po do ta kapi shumë. Ka dhe kam dëgjuar dhe argumente të tjera. Kur kam pyetur kanë thënë, "Mirë, çik e ka kapur, po do ta kapi të gjitha." E kupton, kështu që gjithsesi nuk është barazi thoni ju, por dhe Rama ka qenë konfuz dhe i paqartë në gjuhë që ka përdorur. Po s'është barazi pra. Pikërisht bravo, është sot, sot Rama. Sot mbrojti gazetarët i rast Spaku. Por para i vinte Spaku. Po pra po bazdite mbrojti Spaku. Falenderoj Spakun. E dëgjojmë për pak sekonda, para ditë ka falendëruar Spakun për administratën që e konsideroi. Ishte historia ekologjike e Zanit. E dëgjojmë për pak sekonda kryeministrin ndonse para ditë ishte komplimentues për Spak kur fliste për goditjen e kësaj administrate që ndër të tjera e ka quajtur turp edhe të zezë. Pas ditë në fakt ka kritikuar prokurorët për nxjerrjen e sekretit etikmor dhe ka marrë në mbrojtje gazetarët të cilët kësaj radhe si rallëher preferoi t'i quante lajmës. E dëgjojmë për pak sekonda. Solidarizohem me avokatën e popullit, lidhur me një rast të një gazetari i cili u akuzua dhe u keq trajtua për nxjerrje të sekretit etikmor. Sekreti etikmor i disponojnë prokurorët. Kështu që kur gazetarit i bie në dorë sekreti, nuk është më detyrimi i tij të ruaj sekretin. Nuk shkon drejt ti hetimi, po shkon drejt atyre që ja dhan aty. Çdo vendim qeverie, çdo vendim institucioni, çdo pjesë të dokumentacionit, të çdo marrëveshje, të çdo marrëdhënie kontraktuale që nuk hyn në atë hapësirën e ngushtë të konfidencialitetit, duhet të jetë publike. Regjistër i kryeministrit në raport me Dresin që arrin të ndryshojë edhe brenda ditës. Zoti Kalemi? Po, natyrisht kryeministri para ka pas shumë amplitudë në lidhje me punën e Spakut. E dyta është fakti që ai u mundua të ishte kujdesshëm, duke thënë falendejt kolegëve të Spakut për kolegëve të Spakut për reduktimin e pjesës e kalbur të administratës, por nga ana tjetër ai theksoi që pjesa më e madhe e administratës janë kaq të mirë, kaq të zellshëm, kaq të aftë, sa pas kanë çuditur Brukselin, dhe madje një person atje në Komisionin Evropian, jo komisioner, pas ka thënë sa të aftë që nga këta shqiptarët që bikan këtu. Zoti Rama gjithashtu premtoi që fal inteligjencës artificiale ne do i përkthenim kaq shpejt dhe do i transplantonim në korpusin tonë ligjor, në aki komuniterin, gjitha të aty, por fakti është që ne ende nuk kemi çelur konferencën e dytë ndërqeveritare dhe fakti është që nuk kemi hapur asnjë kapitull të vetëm, po kemi hapur 7 herë shampanjën ndër tani për të testuar hapjen e kapitullit. Me këtë administratë kaq ekselente dhe kaq ekselente që do të shkatërrojë dhe Europa. Vitin e 12 të zotit Rama, vitin e 13 në fakt zotit Rama në pushtet, ne nuk kemi hapur asnjë kapitull të vetëm. Ky është lajmi që duhet ta dini, ndërkohë që Serbia ka hapur 24 për të hapi 6 të radhës, ndërkohë që Mali zi ka hapur të gjithë kapitujt dhe ka përmbyllur 3 prej tyre, Shqipëria nuk ka hapur ende asnjë kapitull të vetëm. E ndryshe në Maqedoninë e Veriut, që ka qenë ka të specifikat e saj dhe për shkak të vetos bullgare, Shqipëria nuk ka asnjë lloj vetoje, as në Greqia, për të qenë korrekt, por është thjesht fal korrupsionit në gjithë raportet e Bashkimit Evropian të përbiçme, në gjithë raportet e Departamentit të Shtetit, në raportet Transparency International që tregojnë këto indikator. Kështu që zoti Rama, unë ndoshta nuk e di gjuhë e trupit pastaj duhet lexuar sa ishte apo jo në siklet në lidhje me këto deklarata pro Spak, po duhet të ngjitet në lidhje me Spakun që kemi thënë deri tjera. Spaku nuk është edhe OKB-ja, që është një organizatë prestigjioze ndërkombëtare, organizatë që ka të 194 shtete apo NATO ndaçi apo organizata të tjera, ka pasur her pas here raste skandalesh të ndimave në shtetet e huaja të forcave paqëruajtëse, raste për të cilat janë bërë dokumentar, raste për të cilat janë bërë investigime, raste të cilat i kemi parë edhe me për filma, duke cituar këtu një nga ministreshat që e përdor këtë shprehje. Pra, janë raste edhe për OKB-n, dhe nuk thotë njëri që OKB-ja duhet shkriti dhe duhet shkuar për skap, se ka pasur zyrtar korruptuar. Askush. Dhe Spaku natyrisht ka prokuror shumë të përgjegjshëm, shumë të aftë, me shumë integritet, siç mund të ketë edhe të tjerë, të cilët nuk bëjnë lëvizin ujë azjarit dhe i përkasin grupit tjetër. Mund të jenë korruptuar, mund të jenë pazargjinj, mund të jenë të përfshirë politikisht.
Kjo ngelet për të parë. Pra nuk mund ta trajtojmë SPAK-un tani sigurisht Bibla dhe Kurani, apo është një organizatë që ka qenë në qiell, apo shejtan, apo shejtani, apo tjetër. Është një është jo, më fal, për ta dua të thesh apo dua. Kelema e kam përshtypur pse është glorifikimi i ardhur nga nevoja dhe uria për të marrë ndeshkueshmëri dhe drejtësi. Anatemim edhe glorifikim. Pra të njëjtët politikan edhe në opozitën Daçi, edhe në Majorancë në një anë e kritikojnë dhe çaston për SPAK-un, nga ana tjetër kur SPAK-u komendon. Për shkak të etjes për drejtësi. Ne duhet ta përfundojmë me këtë. Ku është bërë reforma drejtësi? Se e dim këto. Rumani, Kroaci, Maltëzi, Maqedoni Veriut, flas për këto vendet. Në Maqedoninë e Veriut dhe në Maltëzi ka dështuar totalisht. Ai që ishte në të dy rastet kryet prokurori special është në burg sot për korrupsion. Në rastin e Uskokut në Kroaci, arriti një sukses shumë të pjesëshëm. Suksesi më i madh ishte burgosi i ish-kryeministit Sanader me 2 vjet. Dhe pastaj zbëri ndonjë gjë tjetër, asnjë ministër asnjë. Në rastin e Rumanisë ishte rasti më i suksesshëm. Arriti të fusë në burg dy ish-kryeministra, rumun dhe pjesë më të madhe të kabinetit qeveritar, po pati një skandal, 80% ishin në përgjim të palejushëm dhe u shkarkua prokuroria, e cila sot është kur prokurore antimafias në Bashkimin Evropian. Por sukseset e këtyre reformave duket se shënjon dhe ka një kul me ish-kryeministrë. Kështu që, domethënë, ne ngjeret për të testuar, ajo që ka të veçantë Shqipëria është që ka domethënë prerogativa kushtetuese. Pra reforma drejtësisë, ne kemi banalizuar se kush vetëm SPAK-u, jo, janë gjithë arkitektura, pra nga KLP, KLG, ILD, pra sigurisht SPAK-u ka vëmendje për shkak të SPAK-u ka vëmendje, sikundër dhe pjesë më të madhe të punës SPAK-u e bën BKH-ja, sikundër është dhe GKK-ja, e cila i vë vulën, domethënë përfundimtare, të gjitha këto janë organe të rëndësishme, të cilat duhet parë dhe duhet gjykuar efektiviteti punës tyre. E para, sa efektive kanë qenë deri tani në raport me mundësitë? E dyta, a janë duke operuar në mënyrë efektive në raport me çështjet dhe sa nga këto çështje çojnë në gjykatë dhe sa nga këto çështje marrin dënim në formë sprer dhe sa prej këtyre ju konfiskohet pasuria, se kjo është ajo që intereson taksa paguzve, dhe së treti, ku vadis, ku po vem, do të thënë, ku shkojmë? Thoni Sulo, a është shpjeguashme kurba lëvizse kryeministit në raport me drejtsinë brenda vetëm pak orësh brenda të njëjtës ditë? Po patjetër, si vetë dialektika çdo gjë nuk ka asgjë të palëvizshme. Pse? Po të kemi parasysh para 3 vjetë dhe zgjedhjen e Zotit Dumani, aty ka vajtë ambasadori amerikane. E alarmuar se do zgjidhej Zotit Kondili, jo Zotit Dumani. Ishin 3 kandidat, por 2 kandidat Zotit Kondili dhe Zotit Dumani ishin ata më afër marjes votave të duhura. E ka vajtur aty. Ka shumë raste të ralla kur një ambasador amerikan shkon teren për të ndikuar një proces me praninë e tij. Ka qenë zgjedhjet e 2011-s Basha me Ramën, ku Basha bëri ato marifetet me votat e pavlefshme. Dhe ai vajti te njësia 5, se ata kishin bllokuar numërimin. Demokratët e kishin bllokuar që të mendoheshin për të hidheshin në planin B. Edhe ai shkoja, edhe ajo shkoja atje, pse? Se dhe dolën njëra ose mur nga KLP-ja, ikun në shtëpi, nuk vajti. Nuk vajti në punë atë ditë. Dhe dolën 6-5. Me presion të tmerrshëm amerikan, kur në më të thënë s'kishte më ku të shkonte. Takime, gjëra... E ky ishte presidenti i dytë që ndodhte një interferencë e kësaj natyre. Kjo dhe kjo ndeshje e Ramës, e kryeministrit dhe amerikanëve vazhdon sot e kësaj dite në SPAK. Me strukturat të cilat kontrollohen dhe interferohen nga kryeministri dhe zitja, po patjetër. Qeveria Toniu dhe pjesa tjetër nga amerikanët. Pra ndikim patjetër, ndikimi, pra janë një grup prokurorësh që unë po të them 6-7 nga 20 që janë aty, 18-20, më duket janë bërë... 18. 18 është trupa aktuale. Të cilët, 6-7, janë me integritet dhe nuk kanë varësi ose ndikim të themi në punën e tyre nga kryeministri. Po kjo, dhe të tjerët ama, janë... Mirë, në qofë se nuk kanë varësi dhe ndikim nga kryeministri dhe kanë varësi nga amerikanët. Varësi quhet gjithsesi. Po pra, Mirë, ne po i marrim amerikanët tani që te drejtësia janë, ky është debat tjetër që i thash servisit. Pra çfarë është roli i tyre, çka kanë vendosur mirë apo keq? Prandaj kontestova Sirin. Jo, më ato merren rast pas rasti. 5 qershori për shembull është tmerr. Na e ka futur ne atje ku s'ka më, do të thotë opozitës së gjithëve. 5 qershori bë marrveshja me koalicione në rezidencën amerikane, tokë amerikane, erdhi Rama e mori korporatat e grisi marrveshjen. Po ishte kumbar jurikim. Kaq, ç'a di themi kësaj ne? Ose që di them Blinken u të vinë që thot udhejsi më i madhë. Kur udhejsi të pak duhet thirur njërë në SPAK për
ore vllajin, ore inceratorët, ore Megonigalin, ore tjetrin. Të lutem, ta mbaroj. Trumpi takoi atë Korez Veriu diktator dhe i tha is the good guy tani, do të thon vizitat protokollare diplomatike ose dibul kok kështu tani, ai ka interes. Jo, më thjesht si batut. Trumpi, jo më s'është bërë ky diskutim për Blinken se më që ma kujtove. Jo, ne po flasim për një lloj tolerancë konform pushteteve. Erdhi Blinkeni dhe lavdëroi Rama. Ato janë kortezirat diplomatike. S'është ajo kortezi fare, por nuk është kortezi se nuk takoi opozitën. E dha është e njëjta histori. Po them dhe një. Është e njëjta histori. Trumpi, president amerikan, takoi diktatorët dhe thon këta janë djem të mirë tani, e kupton? Jo, jo, shko. E ajo ka bërë xhirun e botës një herë dhe ka bërë skandalin e botës dhe ajo fjali që thua ti. Edhe një herë. Jo, jo, edhe një herë, kështu si kështu është pra, ka bërë skandalin. Po pra, ka bërë skandal, skandal ajo, skandal kjo. Skandal ajo, skandal kjo. Po kjo është linja krahasimore që përdorim pra. Protokollare. Protokolli dhe toleranca konform pushteteve amerikane. Opozita gjithë anëse, mos u futemi atje, u futëm te mos këto përrejnë si shikë pasë janë të qojnë një lumë të pa përmbajqëm. Jemi të... Po se kapu ande, kapu këtë s'kam një... Jo, shkuat vetë në linjën krahasimore, kështu që qëndrojnë në analizën aktuale. Ne, dakord, pra të SPAK-u është kjo ndeshje, pra. Është kjo ndeshje, të dhe qaj në dofë. Ata kanë dorë të lirë të opozita. E kupton? Se ata dun rekorde. Dhe këtu është problemi prapë me ndërkomtarët që vjenë, që pra që lejojnë dorën të themi, po ju a themi, po të doni të drejtësi së vonuar 15 vjeqare, qa ka bërë Berisha, akuza dhe Meta, e kanë të lirë ata dhe pa akuzën bajnë aty. Te këta që kanë 11 vite, 12 vite, që e kanë dorën në gjep, që janë skandale njëri batizit, pas tjetërit nuk e thrasin, hajde këtu, orë zotri, këtë, këtë, më falë të mbaroj. Më falë të mbaroj. E ke parë zotin Rama ti zonja Alishani të përgjigjet për luftar, luftar jysën, që është, që, po falë të mbaroj, vetëm i spirit se Edi Ramës në SPAK. Edhe njëre, ke parë zotin Rama të thiret për luftar jysën që i ka shku në zyrë, i cili është akuzuar nga kanadezja, vllai i amerikanëve nga prokuroria sipas trusi kartelit meksikan Sinaloa. Kush u ka thënë që nuk do të shkoj? Filxhani nuk e njoh. Filxhanin. Jo, po kështu thoshit edhe për kryebashkiakun Veliaj. Filxhanin unë nuk e njoh. Shkoi dhe qëndroi atje 8 nëntor në Mosgabon. Dakord me analizën. Dha llogari dhe me analizën. Përgjigjet besoj sepse janë ndosje të cilat vazhdojnë të jenë të hapura dhe në netim. Po zonja Alishani, po ajo firma ka 4 vjet që studio me studio është në çdo tavolinë dhe nxirret. Ka marr atributet e këshillit bashkiak pa mbledhur këshillin bashkiak. Tani, më plagë të... Edhe njerë. Pas 4 vjetësh, erdi momenti që zotë Veliaj shkoj atje dhe dha logari. Do të bëjmë debat bashkë, bëjmë sa duash, unë e kam për zemër këtë debat, se është interesi publik, është drejtësia që na ka munguar 32 vite. Na ka munguar 32 vite, po... Nuk më delë se po bëjmë në një drejtësi, do me thënë, ke ishim dhe një lajmë djetë të që nuk u konfirmua që përgjënje shtroj në thonjë za SPAK-u dhe që tregon edhe njerë që këtu gjërat, arestimet, veprimet, parathuen për lojra politike, për diversion dhe SPAK-u nga ta që goditen apo ata që kanë interes, për para se të ndodhë. Për qëfar lajmë pra, e kërë kemi një, kemi një, pra, kemi një DNA të gjërave, kemi, nga Zoti Rama, kemi distancime politike, shkarkime të atyre që goditen më pas nga SPAK-u. Tani, kryeministri duhet të jetë në dienit e hetimeve. Po pse besoni se kryeministri është në dienit e hetimeve? Se ka fakte. SPAK bëri një përgënjeshtrim për një lajm i cili qarkulloi për disa urdhra arreste në Mosgaboj për këtë kemi fjalën edhe ju. Po, pra, po, po, po. Edhe që ka po pra, një drejtësi që është SPAK përgënjeshtroi në fakt disa raportime mediatike që flisin për një operacion. Po, pra, po, një drejtësi, po ta marr si shembull, një drejtësi që ka është e barabartë për gjithë, që i ka sytë e lidhura dhe është e verbër dhe pron pa jehon. Tu ka jon, këtu dihet. Zoti Meta u bë telenovela, arrestohet sot, arrestohet nesër, vetë sot, vetë nesër. Në bashkinë e Tiranës do prihet ky flet arrest, do bëhet ky, do t'i ndalohet ikja nga Shqipëria apo aty tjetri. Kryeministri thash kryesoren i distancon ata që e shkojnë në SPAK, mbas sa kohësh që merret vesh hetimi, publiku e merr vesh mbas një viti, Zoti Rama i shkarkon përpara. Sinqerisht. Zoti Sulej, ju besoni se këto janë tendenca të cilat tregojnë dhe janë prova të dirigjimit që vjen nga kryeministri dhe ky që e quajnë regjim. Kryeministri si të duash dirigjimi atë, po jo, unë them këtë që SPAK-u nuk ka vepruar njësoj, minimumi nuk ka vepruar me të njëjtin standard. O të gjithë drejtësi dhe ligji barabart, po jo kështu, se gjysma e drejtësisë është më keq se ajo që kishim. Zoti Ilazaj? Jo. Unë mendoj që nëse ne nesim me logjikën që në Shqipëri ka qenë si Zvicër, edhe tani erdi SPAK-u dhe u bë keq, kjo është logjike e gabuar. Edhe në qofse jemi me logjikën që për 34 vjet ne nuk kemi pasur drejtësi fare, dhe tani do vi SPAK-u dhe do bëhet si Zvicër,
edhe kjo është logjike e gabuar. Ku duhet të qëndrojmë në mes? Ideja është kjo, këtu ka një përpjekje të një strukture, ka një përpjekje të disa prokurorëve, të cilët e theme bindje nuk duhet të adin fare, as për Ramën, as për Berishën, as për Bashën, as për Met. Po fare, dhe këte e theme me bindje, nuk duhet të përmend emra, po ka disa prokurorë aty të spakut që nuk kanë asnjë lloj, për shembull unë e di që për shembull do të ishte lajm jashtëzakonshëm nëse është kështu, por nuk e di nga ju bën bindje. Jam i bindur. Po ta them një për shembull Edi Rama nuk e takon dot Altin Dumanin, edhe po si duhet të takojë. Ky është informacion? Se duhet të takojë. Po informacione. Është përpjekur disa. Si duhet të takojë? Jo, se po jepte një lajm zoti Lazaj, tash përpjekur kryeministri ta takoi dhe nuk e ka dalë. Pse duhet ta takoj? Se ne kemi pasur një precedent ku krye prokurori i Shqipërisë shkonte në zyrën e kryeministrit. Adriatik Lallajt, po tani çfarë mund të bëjmë? Pse duhet ta takoj tani po pse more? Po pesh, për ta pandemë po themra ka sjellë kulturë tjetër. Nuk gabim nëse ka pasur një tradatë. Në çfarë ka pasur tani më kuptoj edhe një herë. Ne kemi pasur një krye prokuror Adriatik Lallajt që shkonte në zyrën e kryeministrit. Që s'ndodh në asnjë vend të botës. Ne sot kemi një kryeminist që kemi një sot një kryeminist që nuk e takon dot drejtuesin e SPAK-ut. Dhe ky është ndryshimi. Dhe kemi një drejtues të SPAK-ut i cili nuk bën një takim me ministrin e rendit. Ndërkohë që këtu krye prokurorët, antikorrupsion gjithë takoshin një dy ditë me ministrin e rendit. Kemi një krye një drejtues SPAK-u i cili thotë, i cili thotë publikisht që policia bashkëpunon me krimin. Si fundit e botës apo se nuk mjaftojnë këto. Tani të lutem. Mos i thuj këto si nuk jemi në Shqipëri, po të nuk jemi në Shqipëri. Po janë të pamjaftueshme, po në referencë. Po do themi kemi një drejtues të një strukture e cili publikisht thotë policia bashkëpunon me krimin. Zyrtar, keni parë në 34 vjet në i krye prokuror të thot këtë? Ma thoni, se unë se di. Dhe ju thoni që këtu nuk ka një ndryshim standarti në këtë drejtim, po kjo t'jesh i verë për që mos të sfidosh. A ka prokuror të kapur aty? A ka prokuror, jo më jo i kam pyetje retorike dhe për debat. A ka këtu prokuror të kapur aty? Pa tjetër. Thash dhe një, nuk jemi Zvicra. Por ama, disa standarde, një kulturë tjetër të punimit të asaj strukture janë vendosur këtu. Zoti Lazaj, me qëse gjithmonë ka hije dyshimit të investuara, a shëtë do më doshme që Altin Dumani në të rrasë të takoj individualisht e Edi Ramën për të influencuar nga fryma e Ramës, së shtë do dhe sulë? Absolutizmi është utopi, nuk është realitet. Krahasimi e shkencë. Dakor. Jo, nuk jemi të absolutizmi. Po pra, në qofë se nuk dhe të krasojmë, qa kemi pasur dhe qa kemi, unë them unë, që këtu disa standarde, dhe disa prokurorë të guximshëm, dhe disa arrestime me njerëz të pushtetshëm, që janë arrestuar dhe që fliten, që do të jetohen apo arrestohen, këtu ka. Unë nuk besoj që me prokurorinë Adriatik Lallajt ne mund të arrinim në nivela zëvendës kryeministrash, ministrash, me 10-ra kryebashkiak, kthiret në SPA kryetari bashkisë së Tiranës, u thyr sot drejtori kadastrës, ish drejtori i kadastrës, ku në dyert e SPAK-ut hyjnë ministra e bashkiake, kanë bërë si shpinën e tyre si kafen e lagjës. Po shumë se vetë njerëzit e drejtësisë. Po pra, ka ndodhur ndonjëherë kjo me prokurorin e Adriatit Llakës? Kjo ishte edhe pyetja që u ashtrova. Po them pra, këtu me prokurorin e Adriatit Llakës i flinin gjithë gjumë rehat. Tull bënin gjumë të gjithë, edhe në opozitë dhe në opozitë. Ishte personi që kishte si thua, në këtë kuptim unë them që këtu ka një ndryshim, ka një përpjekje. Lala, ka dhe sa po filloi ky përpjekje? Sa vjet ka Lalla? Sa po filloi kjo përpjekje? Lala, sa 10 vjet që ka ikur apo? Ishte para këtij. Sa vite ka që? 10 vite. Sa vite ka që është kristalizuar drejtësia e re dhe SPAK-u me BKH-n? Me që nëse Lalla ka 10 vite që ka ikur. Po krasoj një drejtësi të re para SPAK-u dhe rrugë. Edhe Lalla ka bërë ca gjëra, po 45 vjet, tani çfarë po na thuat? Po na thuaj që duhet të jemi kënaqur para 10 viteve, po të them, janë 10 vite. Ja 10 vite, por në këto vite është reformuar drejtësia. Kemi një produkt të ri të drejtësisë. Do të mbaroj të mbaroj. Do t'ua jap fjalën në pak sekonda para publicitetit. SPAK-u bashkë me BKH-n ka vetëm 3 vite që është formuar. Që gjithë BKH-n që SPAK-u ka 6 vite. Jo, funksionalizimi i BKH-n po them. Ka 3 vjeçarin e fundit. Po BKH-n bashkë me të kriminalistikën. Po them kur është krijuar SPAK-u, mos thuaj është krijuar. Pa BKH-n sa ka mirë SPAK-u. Vendimi i SPAK dhe BKH-s ka 3 vite. 3 vite mor kamur kompletimi. Kur flasim, të flasim tamam. E pra të që si jo, funksion. Me verifikime dhe me data. Kontrollojni dhe çekoni. Bashk me BKH me një gjë të tretë, një po them ti di më se e kam ndjekur atë ditë me data, po them. Puna e SPAK-ut fillon nga ditë e parë, pastaj me konstituimin e organizatorit. Po nuk mund të funksionojë një prokuror pa OPG mortanisë, mos ia fusni kontë atë që kjo studio do të mund funksionojë edhe pa kamerë. Zotëria edhe një herë të lutem edhe një herë.
struktura e plotësuar që pa BKH-n quhet e pa plotësuar, ka 3 vjet që funksionon. Qofse mohoni dhe i kemi bënë pak të gjitha këto pengesa që ka pasur SPAK-u në korin e suksesit. Zotëri e mirë, po e them kështu. SPAK-u e ka përkejsuar këtu. Në vend që të arrestuar, ka liruar prokuror, kurse më përpara këtu zyrtarët e pushtetit hynin e dilën në prokurori. Tani po lirohen. Se duhet krahasosh. Se duhet krahasosh. Ne rrojë di çfarë foshte. Po sigurisht që do krahasosh. 38-ën foshte, 1138-ën. Ma morë. Po çfarë krahasim me çfarë fuam? Jo, po këtë po them, është në Veroxha. Si para 3 vjetësh, apo 4 vjetësh? Jo, jo, para 10 vjetësh e morë vallë, dhe sikur kemi qenë ne. Në Veroxha me foshte me 38-ën, 1138-ën, ne disi jemi ne. Nuk jemi te 38-a, dhe reforma drejtësisë nuk është bërë para 100 vjetësh. Merë një fjallë se do të shkojnë publicitet. E para njërë ka reforma në drejtësi është aprovuar në 2016. Po, bra. Dhe ka 8 vjetë. 8 vjetë. Reforma në drejtësi. Po, po, reforma. E po pritë, ja që zdollën në 30 vjetë njërë, zdollën, zvajtëm në 38-ën, vetëm 8 vjetë, pritë. Reforma është aprovuar në parlament para 8 vjetësh. Organet janë formuar qikë më vonë. SPAK-u dhe BKH është organi fundit nga të fundit që janë aprovuar, kështu që nuk ka 30 vjetë. Ka 30 vjetë. Por e kishte një mandat klarë 3 vjetë, 3 ka 6. Që po fletit tani? Ajo që... 5 vjeçari funksionimi të SPAK, 3 vjetë me BKH. Shiko, Alba, do të kemë një të Shiko, Alba, shiko, e disi është kjo histori? Ne thoshim më përpara që drejtësia dhe SPAK-u, unë mbështesja 2016-2018 SPAK-un këta, thoshin jo se është e vërtet, tani dalin këta më ka kundërshtuar. Edhe ju reflektoni dhe ndryshoni mendimin. Kjo të ikësh ndryshe nuk do të quheshit analist. Po jo, më të njëjtat argumenta që kisha unë atëherë i kanë thënë. Mirë, kur ti ke pas të ndryshme atëherë dhe të ndryshme tani, pse s'e kam të drejtën ti ke? Po se edhe një çfarë? Ja ta them unë, se unë prita, se unë prita, se më çka unë prita, ti prite dhe unë prita. Ti ke thënë gjëra, ti ke thënë gjëra që nuk shndrohen, që ke thënë gjëra që nuk mund të transformosh dot. Editoriali im i parë tani. Prito, prit, jo, ne di. Për reformën drejtësi, dëgjoj. Për drejtësinë e re gjëra që nuk i nuk i ndryshon dot. Kurse un kam thënë, kjo është drejtësia që ne mund të na bëj pun, prit mbaroj. Po si na bëj pun 2 vit, 2 vite, jo, po të thash që kur kam thënë këto gjëra, ju ishit komplet kundër dhe thoshit s'bë mund të bëj drejtësia kështu, çfarë është kjo drejtësi, kjo është e pamundur. Këto gjëra nuk revokohen më. Pra nuk janë jatë pak fyshme. Para një rusë se ka bërë njerëzit të ndryshojnë. Para një prit, prit, prit. Para një rusë ka thënë fare kjo është drejtësi e pa mundur njërë. Jo, jo. Po ja fut kota. Zbatimi kësaj formule është e pa mundur. Po, pra, po. E ke thënë, mo. U kam thënë këtë gjë. E them dhe sot. Prit. Kam thënë këtë gjë. Opozita e ka braktisur reformën drejtësi. Dhe ka qenë vetëm majoranca. Dhe brënda kësaj kohë, sigurisht që duke qenë se ka qenë vetëm qeveria, reforma drejtësi është mbushur me politicitet. Dakord. Edhe me ndikim politik, se është natyralisht e pritur. Më keq akoma. Pritur ta mbaroj. Më keq akoma. Sot sure ta dëgjoj deri në fund. Ora më ose që gjatë kësaj procedure, disa prokurorë atje të SPAK-u i kanë shpëtuar nga duar qeveris. Këtë po them. E ka thënë 2016 në TikTok. Kaç po them? Unë 2016 ka bërë këtë video. Ti pas ke qenë Berisha. SPAK-u është politik. Po unë e them dhe sot. Që SPAK-u është politik. Unë kam bërë një editorial. Sapo e dëgjuam që një sinë ta mbaroj. Kam bërë këtë editorial kur është bërë, kam bërë. Reforma, 140 vota kundër reformës në drejtësi. Jo pro, po kundër reformës në drejtësi. Dhe zotëria e di shumë mirë se ka qenë kryeredaktor i asaj gazete ku kam bërë unë editorialin dhe ka qenë 140 vota kundër reformës në drejtësi. Pse? Sepse e dija shumë mirë që politika shqiptare nuk mund të ishte aq mazokiste që të bënde një reformë që të heton të atë vetë. Dakor. Po themi këtë, ke thënë që është politikë ka politikë. Po kjo është pak më mos arsyetoj. Po pra, ka çim. Po themi që ka rritur të shpëtojë politikën. Jo, jo prit. Po them, e them. Ka një enklavë që ka rritur të shpëtojë politikës. Dhe nga shumë më që ti qenë tëre. Ti kishte enklavë. Po si mund ta kesh thënë këtë se nuk ke rënë ta bësh më zotë. Ti dakord me si fjalison? Sepse mendoj logjika më thot. Atëre më atëre. Atëre e dija që klasa politike ishte ishte kundra reformës, më bën të detyruar, moro zotri, detyruar ta votoj. Po këtë gjëre, s'është analist. Po këtë po them. Unë duam të thashë gjë tjetër, thash. Argumenta që keni dhënë ju. Po unë kështë të reformës, janë të pak fysh me sot, se sa më se, kurse unë kam thënë, unë do të presë, këto argumenta që këtë ti më thoshë, unë do të presë, sepse presë drejtësi për vëndin tim. Drejtësia në momentin që unë kap, nga e dirama, po të më të mbaroj të kështë. Kene pritur kashë dhe nuk do të presim më mbyllën e ide. Ose e kapi ma. Za zbatimi reformën në drejtësi është ndikuar nga qeveria. Pse? Po pritur zotri. Sepse opozita e braktisja të rrugë. Dhe normalisht organet u formuan vetëm me prezencën e qeverisë. Dhe sigurisht që është ndikuar nga qeveria. Por ama gjatë rrugës,
me ndikimin amerikan, me ndikimin ndërkombëtar. Ka një grup prokurorësh të spaktë të cilës i kanë shpëtuar këtë ndikim. Dhe për këtë bëhet lufta. Dhe ne, për ta dhënë këtë vërtet po thoshim, ne në fillim thoshim që ja, po spaku pse nuk e jeton dot incineratorin. E jetoi incineratorin. Vajtit Elbasani. Po vajtit Elbasani, po të incineratori i Tiranës. Jo, nuk do është debati. Nuk është debati më mirë. Kam debat. Nuk vetë do të incineratori. Vajtit incineratori Elbasani. Po të incineratori, po tek ai Tiranës, pse nuk vete? Vajti sekuestroi incineratorin e Tiranës. Po sekuestroi incineratorin e Tiranës. Po pse nuk bën e thim se nuk ka, s'ka incinerator Tirana. Por incineratorin e Tiranës atë landfillin që është aty. Landfillin çfarë është? Landfillin që është aty tani kot. Vajti po në Tiranë nuk shkon dot, shkoi në Tiranë. Po kryetarin e bashkisë nuk e thë dot. E thërriti dhe kryetarin e bashkisë bak. Tani jemi te kryeministri që nuk e thërret. Presim. Tani thonë që po kryeministri nuk shkon dot. Ore nuk bëhet, shiko, e kam thënë dhe herë tjetër, që të funksionoj spaku apo jo, nuk është gjykimi që duhet jetoj njëkohësisht dhe Ramën, dhe Berishën, dhe Veliaj, dhe Bashën, dhe me të gjithë në të njëjtën kohë, dhe ne të bindemi që, po tani funksionon drejtësia. Nuk funksionon kështu. Prandaj e pyeta zotin Zulo, a janë emrat që mbajnë peng rezultatin e deri tani shumë të drejtësinë. Pak sekonda publicitet dhe ne rikthehemi për ta vjuar debatin bashkë.
Të nderuar shikues, rikthehemi me transmetimin të drejtë për drejtë të debatit për ta vjuar debatin në një pikë tjetër të shëmtuar dhe po aq delikate. Në fakt, lajmi më i trisht i konfirmuar përmes një dosje orëve të fundit ishte lajmi që vinte nga onkologjiku. Një prej parteve më delikate ku në fakt do duhet të kishim lajme të mira raste suksesi, por jo. Në fakt janë 7 mjek të cilët fatkeqësisht do më duhet t'i quaj me këtë titull sonde të onkologjiku dhe zëvendës drejtoresha e QSUT-s, që sot në fakt për fat të mirë minimalisht janë të shkarkuar, të cilët abuzonin në mënyrë të përditshme me skemën e një grupi të strukturuar kriminal me pacientë të cilët kishin nevojë për kura për kancer, duke orientuar tek privati dhe duke mos i dhënë trajtimin falas në shtet, e ndër të tjera edhe atë trajtim të merituar që në fakt e kishin falas duke e shpërndar në rrjet farmacie private. Djekim për pak reagimin që vjen nga ministri i shëndetësisë dhe një pjesë opozitës dhe rikthehemi për ta debatuar bashkë këtë epizod. Pavarësisht se kontrolli lart i shtetit kishte muaj që kishte ngritur alarmin për atë që po ndodhte tek spitali onkologjik, u desh hetimi nga prokuroria e Tiranës dhe caktimi i masave të sigurisë për disa mjek, që Ministria e Shëndetësisë të nisë marrjen e masave. Ministri Albana Koçiu, pas mbledhjes së qeverisë këtë të mërkur, tregoi hapat që do të ndërmarrë për të hetuar më thellë skandalin e zhvatës së qytetarëve nga mjekët e onkologjikut. Hetimi administrativ që ne kemi nisur së bashku me strukturat e brendshme të auditit dhe të antikorrupsionit do të jetë një hetim i cili pa diskutim do të trajtojë në shumë aspekte çështjet e organizimit dhe të punës në këtë shërbim. Do të iniciojmë shumë shpejt dhe ndryshimet e nevojshme ligjore të cilat do t'ja prezantojmë Kuvendit të Shqipërisë. Bëhet fjalë pikërisht për të bërë amendime në ligjin për urdhrin e mjekut në Republikën e Shqipërisë për të vendosur dhe aty sankcione të forta të cilat ndëshkojnë çdo kënd që e trajton jetën njerëzore si një mall shumice në tregun e lirë. Por opozita këtë reagim e quan të vonuar dhe të pamjaftueshëm, pasi sipas tyre kontrolli i lartë i shtetit ka qenë shumë i qartë në raportin e tij dhe masat do të ishin marrë shumë kohë më parë. Skandali i radhës në shëndetësinë e vdekjes së Edi Ramës jo më i rëndin për masa financiare, por ndër më antinjerëzorët në etikë dhe moral. Kontrolli i lartë i shtetit në fundin e vitit kaluar me atë një raport zbuloi panoramën dramatike në spitalin onkologjik. Kjo skemë është zemra e sistemit shëndetësor të ngritur nga Rama dhe ministra e shëndetësisë, Beqa Manastirliu e sfundmi Koçiu. Rasti i personelit shëndetësor tek onkologjiku nuk mund të trajtohet si një rast i izoluar. E vërteta e shëndetësisë e onkologjikut, e shërbimeve të reduktuara apo e mungesës e ilaçeve duhet kërkuar tek përgjegjësit kryesor që janë qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë. Për të kërkuar llogari, ministres Albana Koçiu janë dorëzuar dhe dy kërkesa për interpelancë, e para nga 7 deputetë të grupit të Partisë Demokratike dhe e dyta nga Arbia Galliu, deputet që mbështet Lurzim Bashën. Në spitalin onkologjik, më saktë dje është evidentuar nëpër media, por kjo skem ka vite e vite që funksionon. Përfaqësuesit e opozitës flasin për një skemë që ka vite që funksionon, madje natyrisht edhe njerëz të cilët mund të kenë shkuar rastësisht apo në raste të kundërta fatkeqësisht dhe për shkak të nevojës së domosdoshmërisht në dyert e këtyre reparteve, edhe mund ta kenë përfolur e në raste të shpeshta denoncuar, ndoshta ka hasur në vesh të shurdhët, por ishte një dosje e cila konfirmoi me biseda konkrete të cilat ishin skandaloze dhe inkriminuese për këta mjek që sot minimalisht janë të përjashtuar, këtë që ndodhte në onkologjik e urojmë të mos ndodhë në repartet e tjera. Sulo, çfarë ishte kjo? A ju shokoi kur lexuat një pjesë të bisedave të zbardhura që ndodhin mes mjekëve të onkologjikut? Po, një farë, sepse un jam fatkeqësisht familjar me procedurën që ndodh atje. Dhe një farë shokimi kisha për makabritetin edhe mungesën e humanizmit, trajtimin të ati grupi dhe trajtimin e pacientëve që rezikojnë jetën, janë gjithë pacientë të gëpëthuaj, disa terminal, disa në fazat para dyta të tumoreve, të treda, një trajtim si kur jetë e njeriut ishte fare pa vlerë. Por me këtë, mos se më del nga mëndes, duat të tifus të gjithë mjekët në një, të gjithë kemi në një thes dhe në një ti njëllosim, ashtu si dhe gazetarët, ashtu si dhe gjitha profesionit, kam mjek, për shumë unë kam, më ka rastisur, dhe me thënë, që të kem të bëj me onkologe, për shumë Anila Pema, që janë totalisht, dhe me thënë,
në përputhje me urdhrin e Hipokratit dhe me humanizmin e mjekëve dhe kolegët e saj të zyrës, janë disa kolege të tjera, por jo vetëm unë, por të gjithë ata që kanë të bëjnë aty dhe te ato. Pra jashtë këtij modeli diskredituos, po themi. Po patjetër. Thën këtë, është e drejtë ajo e zotit Agalliu dhe e deputetëve të tjerë të opozitës që këtu ka diskutuar në pushim, ajo është një gjë që ndodh prej 32 vitesh dhe jo vetëm te onkologjiku, por në çdo spital tjetër. Në këto përmasa zoti Sule? Në këto përmasa, jo në këto përmasa në kuptimin e shifrave, sepse shifrat e onkologjikut kanë të bëjnë me pacientët terminal që është jeta vdekje, por shifrat e ndërhyrjeve ju siguroj që tarifat janë si menu në restorant. Është 300-400 mijë lekë ndërhyrja, pastaj ilaçet, medikamentet kushtojnë njerëz zakonisht. Po kur flasim për onkologjikun sikur merr një përmasë dhe pesh tjetër edhe dhimbje për të diskutuar. Merr janë terminal. Dhe janë është rreziku e tjetra dhe pjesa tjetër ajo që e bën në shifra shumë më të madhe problematikën shumë më të madh korrupsioni po shumë më të madhe dhe dhimbjen dhe dëshpërimin për pacientët sepse zakonisht në spitale shtetërore shkojnë shtres e mesme e poshtë, ilaçet janë shumë të shtrenjta. Ca herë edhe nuk ka për arsye objektive shumë herë mund të quhet që e bëjnë me qëllim si çishte, po nga që kushtojnë, nga që dhe e bëjnë më të rënd situatën. Do thosha këtë, pavarësisht emër, pavarësisht skem kjo skem ekzekucion kudo, nuk ka shëndetësi falas, është ishte një klishe, ishte një parullë e kryetarit Partisë Socialiste në atë kohë për propagandë. Edhe sikur mos të kishte korrupsion, ne paguajmë sigurime, ka skemën e kemi skemën e sigurimeve, pra nuk është se kishte. Jo më që çdo ndërhyrje në spitale ku ke ndërhyrje po të themi nga mesatare sipër, që ke një ndërhyrje kirurgjikale, është me tarifë 300 mijë lekë të vjetra. Nuk të prek njëri më. Megjithëse në këtë rast po flasim për kurat të cilat ofrohen falas ose dhe rimbursohen. Dhe të cilat jepeshin vetëm në raste nderesh me porosi ose orientoheshin te farmacia ku ti blija atë që të takon të falas. Nuk të japnin dozën të plot, ti mund të merrje dozën të plot, ata të japnin në gjysmën apo diun tre çerek dhe doza e kimioterapisë që të merr sepse nuk të bën efekt. Ato xha nuk bëjnë efekt se janë në ersirë po thuaj se gjitha, sepse e dim çfarë është tumori, ata të jepnin, sa jepnin në masë tamam, në dozaj, në dozën, në dozimin tamam, sepse pjesën tjetër qonin farmaci ku e shisnin. Dhe të tonë kjo kësht makabriteti. Dhe ti shkoj e blia të që të takon të falës. Që do shisje gjdoj gjithë si që kanë dodur, ka historira plot që kanë shqit shpi e qfarë nuk kanë bërë, për të marë atë mjekim. Problemi që thash, është sistemik, i shëndetësisë dhe nuk diskutohet fare. Kjo është ai qelbi që shpërtheu. E kupton te onkologjiku dhe kishte një diku as sot e kolegët që onkologjiku kanceri i shëndetësisë. Mund ta quajmë kështu. Po e gjithë shëndetësia është e smurë. Është e tillë. Është e tillë. Ktu është problemi që vetëm se këtu jemi gjithmonë sistem, sa herë kemi folur për sistemin ku jetojmë, po sistemin, domethënë politik, krim, media, biznes ose themi oligarkia politike, oligarkia mediatike, oligarkia ekonomike. Edhe kjo, ngjarje sot, ky qelb që shpërtheu, është pjesë e kësaj. Se nuk ka njeri atje, shef pavioni që të bëj këto gjëra dhe mjek, aq më tepër në grup, aq më tepër me koordinator, aq më tepër me nën drejtoresh, që SUT-je pa qenë në këtë sistemin e korruptimit të qeverisë, ku lekët, ku pjesa ndahet sipas hierarkisë. Pra po thoni duhet edhe mbështetja e hierarkisë drejtuese për ta ushtruar të skem korrupsion. Patjetër, ata kanë kontroll të brendshëm. Ati ka audit sa të duash, se ati është një, ai ka të parë njërë është kru. Po dhe fakt kanë qënë shqecimet e KLSH-s, ato që kanë ngritur alarmet e para, ndonë se u deshën denoncime që prokuroria e Tiranës të risetime. Një zonë ka shkuar që ka pasur probleme me tumorin, ka shkuar në Ministrinë e Drejtësisë, ka thënë nuk kam ilaçe, ka bërë denoncim kru, po, denoncim zyrtar. Kanë qënë këto dijen, pra ndë po them, kjo është sistemi, nuk është këputur. O, fut prokuroria e Tiranës, kush e di kush grup tjetër ka ndërhyrë, i ka konkurenca e grupeve korrupsionit që ka dalë. Sot i kalem dyshimet e arsyeshme edhe mund të kemi pasur, indicie informative kemi pasur rëndome zakonisht sidomos në media. Me gjitha të u desh një denoncim i cili shkoj drejt prokurorisë të Tiranës që kse radhe fal zotit ju shkua dhe në fund që ne të zbardhim bisedat të kse natyre në repartin onkologjik në krye qytet. Po natyrisht është një plagë që është majisur dhe normalisht është gangrenizuar dhe do jep të efektet e saj në një moment saktuar, pra do dhe kjo është një nga raset, bëhet akoma më sensitiv se kam parë reagimet në rjetet sociale dhe në përgjithësi, pikërisht për shkak të sëmundjes terminale dhe pikërisht për
shkak të betimit totalisht të munguar të Hipokratit, ku vjen puna për për disa qenie humane, të cilat halli ka detyruar të përplasin këna ty kokën, shpeshherë vinden aretet, kanë shitur shtëpi dhe katandi, dhe në fund të ditës detyrohen të blejnë në tregun e zi ato ilaçe apo të shkojnë në spitalin privat të paguajnë ato shifra. Tani problemi është pak më i gjerë, domethënë e preku disi dhe Sulo. Në problemi fillon nga shumë e papërfillshme GDP-s 2.7% që shkon për shëndetësinë, domethënë apo 2.3% që shkon për arsimin. Asnjë qeveri këtu, pavarësisht shumë propagande që është bërë, nuk ka adresuar problematikën e financimit në shëndetësi. Nuk ka adresuar reformimin e fondit kujdesit shëndetësor të drejtorisë të banave që kanë kthyer në drejtori të me thënë të drejtën të korruptuara, ikën dhe vinë qeverit, herë ju jepe që atyre partnerve aleatve më të vegjël, herë i mbanin vetë, do me thënë dhe ktheshën në një sistemi mirëfill klientelist, por asnjëherë nuk e kanë bënë gishti mi plak dhe të adresojnë këtë gjë. Pra as nga financimi, as nga se kjo është financimi zgjidhet gjithë bota, do me merr një model, merr modelin italian, merr modelin grek, merr modelin francez, merr modelin amerikan, merr modelin kanadez. Pra merr një model dhe thua si do financohet. Tani ne të gjithë paguajmë sigurime shëndetësore, në fund ditës ne të gjithë o do paguajmë rishfet në shtetror, o do shkojmë në spital privat. Nuk marrim atë që na takojnë në këmbim. Shiko, janë bërë disa sondazhe me mjekët që ikin në Shqipëri. Është një nga sondazha i Russell King edhe i Ilir Gëdeshit, janë bërë disa të tjerë për shqiptarët e përgjithësi që ikin pjotësor. Në të dyja rastet kam parë që një nga problemet më akute që kanë në Shqipëri është problemi i shëndetësisë, kurse vetë mjekët arsyen ekonomike kishin të katërtën, 3 apo 4. Dhe rendisin arsyet që nuk kanë për kurse kualifikimi, një pjesë që nuk duan të korruptohen, dhe kjo është dhe arsye pse ikin, sepse dhe ai krijon një stres më vete, çdo gjë ka një kosto fortune, po duan të shpëtojnë, sepse ai është një stres kronik në vetvete, dhe ai personi se jo të gjithë e bën ato, do të pra, çdo gjë kthehet mbrapa, është ajo karma në univers apo besimi në Zot apo për ata që e kanë etj etj. Kështu që ky është një sistem, është një gangrenizim, është një korporat, domethënë apo oligarki që quhet i kolegu me drejt, dhe duhen prishur këto rrinj, sepse nuk ka mundësi tani që njëti mjek që punon në shef pavioni aty. Po ky mjek është shef departamenti në fakultetin e mjekësit. Po ky mjek ka një klinikë private. Dhe po ky mjek punon në 2 klinika tjera private. Dhe sa herë është tentuar të bëhet reforma, dhe ti thua shon publikon privat, askush s'e ka lënë dhe publikun dhe shfrytëzon dhe këtë. Po ky mjek krijon rrafë të gjata për repartit onkologjik, nuk kuron, nuk jep shëndetësi falas dhe çon në spitalin privat. Dhe kjo është një oligarki, pra ne nuk po akuzojmë mjekët këtu, sepse pash në rrjetet sociale, domethënë vetë mjekët që jetojnë fare në Shqipëri kanë 30 vjet jashtë, domethënë të gjitha dilin në mbrojtje, ç'është kjo, janë kapur jashtë kësaj. Po kush je ti që të flasësh dhe i dieti jeton në Shqipëri e para punës. E dyta ç'është kjo korporatizëm, të gjithë mbrojnë njëri tjetrin, sikur ne po shajmë gjithë mjekët apo po shajmë gjithë juristët apo po shajmë gjithë politikanët. Ne po themi që ka një pjesë që është e korruptuar në palc. Kur ai flet për pushime në Maldive dhe kur ai thotë mua nuk më ndjen fare me një gjuhë fare ordinere për pacientin që është në shtrat. Ne ftojmë të mos harojmë kur flasim për sistemin shëndetësor të këtij vendi. Domethënë është çdo njeri do përplaset aty dhe prandaj ikin njerëzit. Se nuk gjen këtë siguri në këtë vend. Dhe kjo është nga të parë siguri të mundur. Ti s'ke siguri shëndetësore, ti s'ke siguri të aerit, s'ke siguri të ujit, po çfarë siguri e ke? Urojmë që kjo dosje të jetë ndërgjegjësim në këtë drejtim, ndërgjegjësim dhe mobilizim edhe nga njerëz. Zoti Lazaj, është cilësuar kanceri i sistemit shëndetësor që mund të mos jetë vetëm fatkeqësisht dhe izoluar, po akurohet kanceri me një hetim administrativ që propozon ministri? Shiko, këto janë kota një, po unë mendoj që një nga arsyet, po e marë pak aty ku e la kaleme, një nga arsyet që pse emigrojnë shqiptarët është edhe shëndetësia. Tani unë e kam përjetuar vetë këtë gjë, unë kam humbur timat para një viti nga e njëjta sëmundje, edhe nuk e kam kuruar në spitalin shtetëror, kam kuruar në Itali, fatmirësisht kishte mundësitë e mia, edhe sepse e dija, kisha dëgjuar në kuptimin që ç'a bëj, ç'a s'bëj e tjera me radh. Dhe ajo është një sëmundje e cila e para njëherë fatkeqësisht sa vjen e rritet. Nuk rrallë njof ndonjë person që s'ka një njerëz në familje, në rrethin e tij shoqëror e tjera me radh. Është një sëmundje ku jashtë ka investime të mëdha, kërkime shkencore, pra i kushtohet një kujdes shumë i veçantë, po, sepse është një sëmundje gjithmonë në rritje. E para, e dyta, shkakton një traumë për familjarët dhe për vetë pacientin si asnjë sëmundje tjetër. Traumë psikologjike, traumë shoqërore, traumë financiare, mbi të gjithë. Edhe unë di mirë ato vuajtjet e atyre pacientëve atje, se çfarë do të thotë, sepse vuajtja një vit e gjysmë me timet. Edhe ata mjekët që shfrytëzojnë, domethënë frikrat psikologjike, ankthet e njerëzve të familjarëve,
ata janë serial killer, nuk janë mjek. Do me thënë që ta bësh për shumë kohë, janë vrasës me pages, janë se me pages. Do me thënë serial killer, nuk ka një ndoj... Do me thënë, një serial killer nuk ka ndoj një gjë më pak se sa ata atje. Do me thënë që të luash me traumat psikologjike, ankthet e jetës, me të pacientit dhe familjarve, do me thënë nuk e di se që fa më do. E kjo përsa i përket aspektit parë. Përsa i përket aspektit të dytë, unë mendoj që ka është një problem me i thellë se ka shëndetësia në Shqipëri. Është financimi, ristrukturimi, reforma, studimet. Po si shpesher, ne në Shqipëri fatkesisht e mbuloj me godina. Ne bëjmë një godin të bukur, një shkollë të bukur dhe ne themi që shkolla e mirë. Nuk ka lidhje fare. Edhe ne bëjmë një godin të bukur në mjekësi dhe ne themi që kemi mjekësinë e mirë. Për shembull, unë kam studiuar në Romë La Sapienza edhe ai është një universitet i 1270-s, po bankat mund të kishte po të 1270-s. Nuk do më thënë asgjë. Po nuk do më thënë asgjë ose po të vesh në Oxford. Kam thënë që klasat dhe ambientet janë 700 vjet çfarë. Pra, ne bëjmë një godinë të bukur dhe themi që funksionon mjekësia. Ne bëjmë një shkollë të bukur dhe themi që kemi shkolla të mira. Nuk kanë lidhje fare këto me këtë gjë. Këtu kanë lidhje me financimin, këtu kanë lidhje me pagat e mjekëve, këtu kanë lidhje me deontologjinë e mjekëve, këtu kanë lidhje me drejtësinë. Në kuptimin që e sulmon edhe se dakord me ja, pati një ankesë edhe prokuroria e bëri punën kësaj radhe. Çështja është a funksionon gjithmonë drejtësia që ta ndjeki këtë. Kështu që ka një sër gjërash në këtë histori, dhe un jam i sigurt që shumë familje shqiptare kur e shikojnë atë onkologjikun sot i kalojnë drithërima në për trup, nga ato që kanë vuajtur e tjera mëra. Dhe sot kur e dëgjojnë, do me thënë, nuk di që atë them, do me thënë, se unë u shpresoj që ata të kenë një dënim maksimal, drejt me thënë. Atë akuzat që dëgjova, akuzat që ledzova, sot nuk e dje janë të vërtita, më duken shumë pak. Sepse unë ata i krasoj me serial killer dhe asgjë tjetër. Po dhe prova material, ato 500 euro që ishin kapur, gjitha të ishte të mershme, do me thënë. Që duket se është pak për të demonstruar, aty ishte bërë një pazar, aty ishte bërë një pazar i gjithë gjallë, do me thënë, e kupton, sikur ishin në tregun e gjithë gjallë, do me thënë, po të jenë të vërteta ato që, ata i thoshin që janë pacientë me temperaturë. Ato ishin komunikime ndërpersonale, besoj që nuk ka asnjë mënyrë për të dyshuar për vërtetësinë e këtyre bisedave. Dakor, pra po. Mënyrën e bisedës po janë ato të vërtetë që thonë që pacientja me temperaturë dhe ai thoshte vari lesht apo domethënë nuk e di, domethënë nuk. Ore, dakor se shiko. Albat. Ore, ndonjëherë leku, ndonjëherë leku, se vetëm po ta mendosh që mund të përfundosh ato duar. Shiko, ndonjëherë leku edhe të ndon, dakor, po jo deri kaq pa shpirtësi drejtitaj. Ore, njerëzit e kanë një shpirt, kaq të pa shpirt, domethënë, e kupton, dakor për lekët, se nuk është se po shet llaçe tulla dhe hajde se po fiton ai lekë në korrupsion. Hajde se po e kuptoj. Po me jetën e njerëzve me trauma, domethënë të thon ajo që aty janë pacientë me temperaturë dhe ti thuaj unë nuk e di çka janë këta, mëro, shiko të bësh mjek. Përveç se profesionit ka dhe një lloj humanizmi më treqi daj, domethënë nuk e di, domethënë unë. Prandaj e quajtë fatkeqësisht që do detyrohem të quaj mjek sonte zoti Sulo? Jo, ti e the shumë mirë atë, po prap nuk jemi te problemi, sepse ervisje me drejt sigurisht është emocion, është përjetim dhe ajo që ka ndodhur është ta quash, ta thash, është makabritet, por jemi prap të njeriu, do të thënë të karakteri njeriu, të cilin ne fatkeqësisht nuk e kemi në dorë dhe s'ka për të pasur ndonjëherë vetëm me këto, me inteligjencë artificiale që ofse na klonoj dhe mëndi dhe karakteri. Pra, karakteri njeriu nuk e regullojmë, qëfar ka ndodhur? Doni një rast tjetër, që kjo është i vërtet. Ne kemi këtu se janë bërë bashkë, bëhet bashkë tumori, varfëria, prag vdekja ose shpresat për të jetuar ndanë në shfilli midis jetës dhe vdekjes dhe e bëndë të tilë. Po këtu ka ndodhur në këto spitale që tjetëri ka qenë pa shpres në repartë të tjera. Pa shpres për jetën, ka qenë imbaruar, terminal, ishe që shpresa, sepse e tilë ka qenë sëmundja dhe mjekët e kanë operuar për të marrë lekët. Për të marrë lekët e në kanë operuar. Rastet të përngjashme kishte edhe dosje. Po pra, ajo kishte, po e kam ne lexova që i thoshte, do të thënë që e rregjo. Po pra, këtu jemi, nuk e rregullojmë dot karakterin, pra do kapim X-i, do kapim Y-in, sepse ata mjek aty që sot ne
edhe këta më që janë arrestuar. Janë djalë, janë dhe ëngjël. Një sekondë, Alba, një sekondë. Të dalë një moment. Ka një shërbim që duhet të jetë edhe krah humanizmit. Këta janë mjek. Po, po. Po, po, do të them ta çojmë në fund. Çështje karakteriale do duhet ishte e fundit. Nëse nuk bëjnë këtë, nëse nuk bëjnë këtë, ata mund edhe të ikin nga puna. Sepse sistemi i korruptuar mban vetëm të tillë. Nuk e kanë bërë ata, kanë vajtur ata, kanë se ai mjeku po të themi që bën këto që ke lexuar ti ose ata mjek. Një që kishte të fakt të ikur ai. Në fakt mjeku i që kishte ngritur tonën e alarmit ishte përjashtuar nga puna për kobaltin. Siç janë ngjë dhe funksionimin e aparatit. Djallë, se të vendosur është ajo Ram, fjala e Ramës që është kthyer kundër atij tani. Kur si thoshte Rama, që është sistemi, nuk janë njerëzit. Po tani. Që e ka njerëzit? Jo, është sistemi gjithmonë, por Rama tani e ka të korruptuar sistemin, po se thot dot. E këto se të bësh sisteme të mira. Faji është individuale. Faji është individuale. Ky është sistemi. Po, ky është sistemi korruptuar, këtë të thash dhe unë, nuk është faji këtij mjekut që po të them është ëngjël për shumë të tjerë. Është ëngjël mos e ka mbaruar punë. E kuptoni me ato i servisi me shpresën për jetë vdekje për tjetrin i smuri me atë sëmundje, të shkon drejt syrit dhe shet çdo gjë, jep lekët ikën. Mbaron punë. Satëria i në radh i thuash ke ilaçe, ke ilaçe, biopsia, kjo ajo mbaron punë. Po dhe një mjek që luan me këto ndjesime, nëse është i pashmangshëm për jetën personale. Është modeli, Alba, është modeli e sistemi. Nuk i merr të gjitha për vete, jam i sigur për këtë. Nuk është se kam të dhe, nuk funksionon kështu sistemi. Sepse ishte një zinxhir i tërë, nuk mund të vinë 6 veta, 8 veta, sa në rësuar, dhe t'jenë mish i uaj në një vënd, ku pjesa tjetër është okej. Okay. Po, kështë dhe kjo mund të quet dështimi dhe jo modeli. Po, e me qënëse jemi të jo, eksperiensa personalen, dhe pashman këshmërishë dhe të emotivitetin në raport me to, shohim në një material të përgatitur nga kolegja jonë Ornella Joti, se si kanë reaguar një pjesë e mirë e qytetarve, e me rastet fatkesisht edhe pacientëve të cilët kanë qenë prezent, të cilët kanë marrë informacione dhe natyrisht është zbardhur një pjesë dosjes dhe kanë lexuar për këtë çfarë realisht ndodhte brenda onkologjikut shqiptar. E ndjekim për pak sekonda materialin dhe rikthehemi për debatuar bashkë. Skandali i mjekëve të onkologjikut në QSOT nuk i ka habitur as pak pacientët, të cilët enden çdo ditë korridoreve dhe dyerve të këtij shërbimi për sigurimin e ilaçeve jetike për ta. Gjithçka e publikuar në media këto ditë për ta është vetëm një pjesë e vuajtjeve të përditshme në këtë spital. Jo, nuk më bëdi as pak. Sa? Po sepse e dim të gjithë pra paskenat e spitalit. A të tronditi? Ja. Janë gjë që ne i dim të gjithë. Pa vërshqit sa shkurt nuk fletë, i dim, po heshtim. Duhet kjo sala kimioterapisë është për 15 veta. Dhe duhet që të një smumë ato që e shefti, vjen në rëmë 8 mjesit dhe të vjen rralla në rëmë 12. Nuk pet një smumë me kimioterapi ashtu. A patur rase që bashkëshortja juaj nuk e ka marrë dot? Pa qërtë sepse nuk ka patur. Ka arë në rëmë 12. E ka hynë rëmë 2, e ka danë rëmë 6, gjithë ditën, nuk në masi vend botës. Të në të vërtita janë. Sa ku kini që përbale një dyrve të këti spitali? 3 muaj, edhe alo nuk gjemë së gjilje. Ku i laqa ka? As i loqas, edhe një gjotë, as edhe një gjotë, vetëm të privati, shdo gjonë privat, privat. Sa ju ka kushtuar, ndoshta është e rëndë për ta thëmë, po sa ju ka kushtuar trajtimi deri tani? Trajtimi sa dushko, të morë më bërgjë. Qëfar ju thonë mjekë, si është komunikimi tyre me ju? Zero. 0-0-0. Ti një është gënyër? Sko shtet, këtu dhe mara i puna. Përballja me spitalin e sëmundjeve të rënda dhe realitetin e këti shërbimi, është tronditëse për ata pacient që sa po kanë yrë në skemën e trajtimit. Kjo e re, sa po diagnostikuar me kancer gjiri, shprej revoltën dhe shërbimit shëndetësor, por edhe dëshpërimin se nuk ka mundur të siguroj mjekimin e dur. Dhe unë më mundon ilaçe kryesore. Që është me dy përbërës? Fezgoja, herceptina është vetëm me një përbërës, dhe sulmon që lisë nga koka. Sa koka Fezgo... që mundon ilaçe? Unë sot është doza e parë. Dhe nuk po merr dozën. Dhe nuk po e marr dot. Si të thanë mjekët? Do marrësh herceptinën se e bën punën ajo. Po po më shkurtoi tjetra, përveç se kancerit tani po më shkurtohet nga mungesa e vitaminës. Në stresi, çfarë? Afrimi që ishte në brembra, është në punë dhe thot doktoresha shkota ku afrimin. Afrimi thot prit shkota ku doktoreshën. Spitali onkologjik nuk ka bërë asnjë reagim në lidhje me skandalin ku janë përfshirë mjek të këtij shërbimi dhe as ka dhënë sqarime për aparaturën e kobaltit, një trajtim alternativ i cili prej vitesh është jashtë funksioni. Ministri i Shëndetësisë deklaroi se punonjësit e përfshirë në skemën korruptive nuk do të punojnë më në sistemin publik. Mjekët, stafi dhe rizvendës drejtoresha i QSOT-s, përgjegjëse për onkologjikun, orientonin pacientët në klinika private dhe bënin tregti me ilaçet me pullë spitalore. Por pacientët me sëmundje të rënda e din fort mirë se kjo nuk është era e parë që ndodh, e as e fundit.
Asasë mos e pash në spital, po gjithsesi tu do vesh se nuk e kosh kon tjetër. Akoma më e trisht është ndërgjegja në këtë drejtim. Ndërgjegje thuajse e plot për atë çfarë ndodh dhe çfarë i pret një pjesë të mirë të këtyre njerëzve që folën sot për mikrofonin e A2CNN, e që fatkeqësisht ishin pacientë që vuanin këto pasoja pothuajse për ditë dhe nuk kishin nevojë as të lexonin ndosjen dhe as të dëgjonin nga mediat për atë çfarë ndodh ka brenda tyre partit. Sot Isula, në këtë rast, urdhri i mjekut dhe hetimi administrativ për çfarë shërben, ku do duhet të niste ndryshimi drastik që ky situacion të paktën gradualisht të fillojë të ndryshojë. Që duhet të fillonte që sistemi shëndetësor është problem i jashtëzakonshëm. Ne me aq sigurim e sa paguajmë e thënë në mënyrë shumë të ashpër këtë shërbim do kemi. Nuk ka ilaçe për tumorin që kushtojnë miliona, duke paguar 14 milionë lekë. Që paguajmë ne sigurime të vjetra. Do të thonë, pensionistët sigurisht kanë punuar 40 vite, 50 vite dhe u takon, por ilaçet këtu te kjo fushë jemi, kjo është debat në vete, janë me miliona, ka ilaçe që vlen. Kjo është një debat tjetër, po ju sapo më thatë pa minuta më parë që gjithçka në sistemin e shëndetësisë funksionon kësaj sojë në departamentin onkologjik. Kurse po të kapim koncesionet që janë bërë, që dolën të gjitha korruptive qira, që ky është një goditje e tmerrshme. Po të kapim pastaj atë që tha kolegu që si zgjidhen shefat e pavioneve. Ky fillon korruptimi, si zgjidhen rektorët në kuptimin të universitetit po të mjekësia. Si zgjidhet pastaj mjekët? Pse mjekët e rinj nuk çajnë dot? Sa i ka kapur sistemin? Si zgjidhen, si mbahen, pse tolerohen, po pse funksionon kjo skema? Po ku është monitorimi, ku është kontrolli? Po a bën check-up-et? Jo, pse kshu është në çdo vend? Kshu është në arsimin publik, kshu është në shëndetësi, kshu është në administratë, kshu është te biznesi, kshu janë tenderat, kshu është. Nuk është fatale kjo. Pse funksionon stomatologjia për shkakun? Jo, kjo është fatale. Jo, po është fatale, kjo është fatale, po sistemi i shëndetësisë së përgjithësi publik është i tillë. Po them, është i njëjtë. Kjo është më fatale sepse është terminal. Pra, pse funksionon stomatologjia që është liberalizuar? Nuk po them farmacia, sepse ajo është oligopol në nivelin e këtyre depove të mëdha dhe është e liberalizuar në shkallë fundore. Kurse stomatologjia është e liberalizuar, s'ka kjo problematika. Në këto momente po ndjekim pamjet nga protesta që është zhvilluar sot para Ministrisë së Shëndetësisë. Në fakt janë një pjesë njerëzish që kanë preferuar të marrin fjalën për indignatën dhe protestën e tyre në prezencë të mediave ditën e sotme, megjithëse vlen të thuhet që pjesëmarrëse aktive kontributor në këtë protestë ishte pothuajse e papërfillshme në raport me përmasat e kësaj ngjarje. Ja shihni, njerëz të cilët kanë mobilitet për atë çfarë ndodh, mund të jenë vuajësit e radhës në dyert e onkologjikut dhe çdo reparti të mundshëm shëndetësor ku ndodh kanë këto makabritete dhe kanë kaq pak ndërgjegje qytetare për të reaguar në një protestë e cila do të duhet ishte kundër reagimi më masiv që ndoshta mund të kemi parë në kohët e fundit. Kjo është masa e njerëzve, një pjesë e mirë janë aktivistë shoqërisë civile, një pjesë e mirë e tyre janë studentë të cilët kanë reaguar dhe gazetarët të cilët po ndjekin protestën, gjithsesi vlen të thuhet që përmasa nuk është ajo që do të meritonte reagimi i këtyre momenteve. Sot Isula? Edhe këta kryetar Berishën kanë? Që zdalin njerëzit? Në fakt, kjo ishte një protestë e cila nuk kishte dhe nuk kishte e një llosur politikisht. Pa tjetër, s'ka. Pse nuk do të duhet të kishte ndërgjesim, reagim, mobilizim real qytetar? Ka vdekur ndërgjesimi, ka vdekur demokracia, janë blerë, kanë ikur, kanë frikë vendin e punës. Sosisullo, ne jemi kaq të pandërgjeshëm kur flasim edhe për shëndetin e prindërve, fëmijëve tanë. Po nuk e drejtë, o Alba, është deformuar sistemi. Sistemi duhet të ishte demokraci liberale, shtet ligjor, zbatim ligji. Pik. Do vej, do merë shërbimin, do ike këtë. Nuk ka asnjë nga këto tre shtyra. Njërës si ju, si zoti Kalemaj, si zoti Iliazaj, nuk kanë nevojën, dëshirën dhe ndërgjegjen për ta luftuar këtë deformim sistemi? Po duhet të kesh pozicionimin. Po themi ne, duhet të kesh pozicionimin. Se dole në këtë podium, apo dole në atë podium, nuk është e njëjta gjë. Jo, nuk është e njëjta gjë. Pse s'është e njëjta gjë? Sepse ajo është një demonstrim aty praktik, fizik, masiv, para asaj ministrie që është përgjegjëse për këtë situacion. Dhe edhe kjo solli, domethënë, në solli dorëqen e ministres, domethënë se po të jenë sa më shumë njerëz. Atë rrim në shtëpi thoni ju. Jo, unë stem absolutisht. Jo, nëse sugjeroni të rrim në shtëpi, nuk jemi dakord atë. Bashkë qytetar të këtij vendi, jo si argumentin, se është pyetje retorike apo është domethënë apo. Ju e dhati den. Jo, s'ta shfarë iden unë. Ideja që unë të kam është tjetër gjë, komplet. Unë kam pa protestat shumë sukseshme nga njëri i vetëm. Nga njëri i vetëm që ka ju në grevurje dhe ka vdekur në grevurje në botë. Pra ka shumë. Kam parë dhe protesta që janë bërë dhe me 100.000 veta dhe nuk kanë dhënë atë rezultat. Pra nuk është fare, është ide gabuar kjo që ju të masni çdo protest
me sa njerëz shkojnë atë protest. Ky protest u thinë në rrjetet sociale, në një grup individësh brenda ditës, po pra, për ndërgjegjen qytetare, zoti Kalemaj. Kjo është një ngjarje për masave të rënda. Ju banalizoni, nëse njerëzit nuk kanë dalë te kjo protest, po mund të ketë mund të ketë banalizojnë, banalizojnë ata njerëz se cilët nuk kanë mobilizuar të reagojnë për shëndetin e familjeve tyre. Ajo mund të ajo minimumi sjell dorëqen e ministrit, jam dakord, duhet të sjell. Duhet të sjell. Dorëqen e ministrit. Dorëqja si vjen në presion. Dorëqen dorë në me që përmendë këtë gjë. Ose çesu të ku diun tani. Një fjali. Në Kroaci tani është ministria e përgjegjshme, zoti Kalemi. Po, mund të them një fjali un tani. E dëgjova pyetjen. Mund ta them apo mund mos ta them fjalin, që kam dërmë patën. Po ju bëj pyetje të vazhdueshme për të kuptuar qartë iden tuaj, se nuk keni qartë. Dhe un për publikun po them një pyetje zonja Alba, faleminderit. Po them që në Kroaci tani që po flasim, jo në Gjermani, në Kroaci, sepse kishte marr djalin e vogël të mitur me vete, kryetari i parlamentit bëri thirrje gjithë politika e Kroacisë për vendoreqen. Pa pas asnjë protest. Dhe ai sot është në grykën e zjarrit për të ndorëqe, se mori djalin e mitur, të cilin e kishte marrë në Katar dhe nuk kishte ndodhur gjë, se i kishte paguar shteti Katarit. Pikërisht te biletet e tij, djali i mitur që është pa pagesë, e kishte marrë me vete në avion, do jep të ndorëqen. Nuk po, e di ka dhënë tani që po flasim apo nuk e ka dhënë. Kryeministri i Spanjës, për shkak se gruaja e tij ishte drejtore masteri dhe kishte marrë një financim privat për programin e masterit, u diskutua për të ndorëqe. Po, po flasim ju thonë. Por ne nuk jemi as Spanja dhe as Kroacia, a ju kujtohet protesta pas vrasjes së ndjerit Fedin Rasha? Unë po them, shumë mirë, bravo. Faleminderit shumë atyre që po vënë protestojnë dhe po është absolutisht obligueshme të japi dorëqe. Nuk e jep, nuk ka dhënë asnjë dorëqe në Shqipëri. Kjo nuk mund të bëhet të mos dalë të protestojnë. Unë ftoj ju zonja Alishani, shkoni nesër në protestë. Absolutisht, nuk është shkruar. Unë kam qenë në punë se do të isha pa diskutime solidarizuar për protestën, do të lidhaze. Edhe ne për këtu ishim nisur në studio. Për shkakun kam pasur. Nuk ishte akuzë drejt për drejt, por kisha për ndërgjegjësimin qytetar se e personalizuar. Shikoj, jam dakord me atë që thot Arionin, kuptimin që shikoj, njerëzit kanë edhe hallet të tyre personale. Dikush ka një vend pune, dikush ka, ku di unë, s'do ta shikojnë, dikush e ka humbur shpresën fare. Po, dikush as nuk ka shpresë se mund të ndikojë. Ka fajin populli kjo vetëm në Shqipëri, do të thonë burë, ka fajin populli zarin problem. Kalema është kjo, pra ne kemi arritur në një pikë. Duhet analizojmë. Sa mendojmë që as protestat dhe asnjë gjë nuk mund ta ndryshojnë këtë sistem. Kjo, këtu kemi jam dakord, po dakord, një stimul shpresë kishte fakti që kjo nuk ishte një protestë e organizuar nga politika. Po, lidhe, ishte për një prej halleve më madhore të shqiptarëve që është shëndetësia, sistemi jonë shëndetësor. Njerëzit ndonjëherë arrinë një humbje shpresë sa çdo veprim i duket kot. Edhe është vështirë, nëse ai mësohet me atë gjendje psikologjike dhe me ato vuajtje, është vështirë të ndryshosh më. Ne duhet të jemi kontributor në zgjim. Dakor, e kuptoj. Aty unë besoj që kishte njerëz që janë student, njerëz që janë të prekur nga sëmundja, por unë di që motra ime ka qenë aty, sepse siç thash ne kemi vuajtur nga kjo sëmundje. Edhe besoj këta njerëz do janë student, njerëz që kanë pas të bëjnë me sëmundje të tillë, pra ata që kanë pasur direkt të ndjerë, kurse ata jashtë që se kanë të ndjerë. Tani shiko, kjo gjëja pak e protestave edhe shesh edhe pak antropologjike edhe në teoritë politike në raport në shoqërisë me pushtetin. Mund të hymë debatit sa duash, ka shoqëri të cilat janë revoltuese ndaj pushtetit, ka shoqëri që janë konsensuale ndaj pushtetit, ka teori që janë nënshtruese ndaj pushtetit. Antropologjikisht, pra, nuk kuptoj. Krejtësisht dakord. Është edhe pak komunitar. Por do të pak më shumë zgjim dhe vendije kur flasim për sistemin shëndetësor, një prej shtyllave bazike, viktimë mund të jemi nesër secili prej nesh. Po, më fal, kam një pyetje. Po pse ata pesë drejtorët e Bashkisë Tiranë nuk vinin para tona ata? Njësoj. Pa shqiptare fare. Njësoj. Po e pra, këtë po them, kishte aty protestues, doli njëri të protestonte. Kjo është situata, këtë duam apo duam, duam apo s'duam ne, kjo është situata, nuk kuptim pse. Sepse shpeshherë njerëzit nuk dalin protestë që ka dhe se ka dhe mentalitete idiote këtu ndonjëherë kur dalin njerëz protesto apo mos na kujtojnë sikur protestojmë kundër qeverisë dhe jemi jo me opozitën ose anasjellës, pra ka është edhe ky lloj kjo lloj kështu po ky lloj mentaliteti kundër këtyre njerëzve që do duhet të ishin profesionistë dhe ju e quhet serial killer. Po po, ata për mua serial killer. Nëse ata kanë bërë në shumë pozicion, po patim se çfarë ndryshimi ka nga ai serial killer që vret njerëzit në seri edhe ai njerëzit vret, pse çfarë bën? Po mos i japësh dozën e duhur. Ajo edhe kur merë dozën e duhur të specializuar edhe i shpresat janë të pak tak. Be, jo më pas taj më së të bëshqyqe. Kur nuk e jetë me ndërgjegje, ka që dhe duhet ishte protesta, një fjalit fundit? Të fundit, se ka të drejt ka leme të një po e mendoj që nuk duhet të themi të protesta. Ne duhet të vemi, protesta kemi 700 gjera komunizmi e gjitha. Po,
që shqiptarët i nënshtrohen korrupsionit, se kujdes, kemi mitëmarrje është pa i shoqë të bashkëlidhura me njëra tjetrën, zotë Sulo. Po pse? Mos duam ne para që t'japim para nga xhepi, mos ata legjend atje i ka japin me qejf, dhe thon hajde ti, ju ata thon hajde më shpëto dhe mbledhin ku ta gjej, po pse i japin? Se s'ka rrugë tjetër. Se ka o atje of this. Po kshu është dhe te punësimi, dhe te arsimi, dhe te shëndetësia dhe të gjitha. Ky është problemi. S'ka rrugë tjetër. Dhe këtë ty të vret pastaj sepse ti thua do t'i nënshtrojmë ti modeli, prandaj nuk del protest. Se kshu bëhet me këtë model, më thuaj një model tjetër ku ka ligj të barabartë për gjithë drejtësi, e do dalim. Prandaj regjistri është kundër nënshtrimit sonte. Kjo ka vaj... sekonda publicitet dhe rikthehemi me pjesën e tretë dhe minutat e fundit të debatit, ju vazhdoni na ndiqni. Rikthehemi debatit për minutat e fundit dhe unë po e nis me zotin Iljazaj nga protesta onkologjikut, po ju pyes për pritshmëri që keni për protestën kombëtare të opozitës e cila do të mbahet në datë 11 korrik. Kse radhe si reagojnë shqiptarët? Protestat politike mbledhin njerëz. Protestat civile në kuptimin të kave nuk ka njerëz. Protesta politike plot janë. Në kuptimin që problemi ky është alba që politika në Shqipëri ka marrë dhe monopolin e protestave. Timin, si çdo monopol tjetër, ka marrë dhe monopolin e protestave, edhe këtu proteste, me që jemi me dy, këtu protestat e ndajnë janë zhvleshësuar pak. Unë mendoj që ka një mitizim të protestave politike, nuk është se ndodhë në një gjë, çdo opozit në Shqipëri mund të mbledh 10.000 veta, 20, nuk është në një problem. Unë e shikoj kështu, është një loj, pra pas marjes logos të Zotit Berisha, po themi, shikojnë si protest për t'i bërë një thirrje ose për të reguar forcë, demonstrim forcë në raport me drejtësi, në raport me ndërkomtarët. Edhe pyetja. Besoj një nga lejtmotivet e protestës do të jetë lirimi i Zotit Berisha nga arresti i shtëpisë. Thelbi politik ose pyetja politike kryesore në gjykimin tim që ngrihet tashmë për mua është kjo që mbas marrjes së logos Zotit Berisha tashmë që ishte de facto apo dhe de jure, a do ketë një ndryshim në kuptimin të partisë dhe të ti në raport me ndërkombëtarët, në raport me drejtësinë apo jo? Kjo mbetet. Apo statusi i ti dhe pozita e ti
do të mbetet e njëjtë, gjë e cila do ishte shumë e vështirë, pothuajse pamundur që të bënte rotacionin politik. Apo statusi i tij do ngelte i njëjtë, do ngelte vazhdonte në Ngrada, do vazhdonte të izoluar, po themi, nga amerikanët dhe britanikët, do vazhdonte i njëjti proces gjyqësor etj. Etj. Në qoftë se ky ndryshon ky raport, si me drejtsinë, si me ndërkombëtarët, po themi, atëherë këtu ka një momentum të ri politik. Në qoftë se nuk ndryshon, edhe mbetet i njëjti status, un pastaj e shoh një mision të pamundur të zotit Berisha për të zhvilluar rotacionin politik. Të shohim nëse do të ketë modifikim zoti Kalemaj pritshmëritë për 11 korrikun? Shko, ne shpesh kemi shumë kritik me opozitën sesa me qeverinë, dhe kur opozita ka organizuar protesta kemi thënë pse i ka organizuar, kur s'ka organizuar pse nuk ka organizuar, kur organizon para bashkisë pse si bën kundër Edi Ramës, kur i bën kundër për Edi Ramën pse la çështjen e bashkisë. Unë mendoj që kjo është një protest për të kolaudua opozitën. Pra po flasim gjithmonë për më tepër për një opozitë të bashkuar. Pra nëse grupi parlamentar kishte 43, me gjithë aleatët 47. Sot janë dy deputet tjerë që janë afruar nga grupi Bashkë. Pra po vetë 50 deputet. Deputetët është njëra anë e medaljes, strukturat në bazë është ana tjetër e medaljes. Nëse një opozitë do jetë më unifikuar në këto përgjithësi, është një lajm i mirë sepse do ketë më shumë rezistencë ndaj asaj që opozita quajnë regjimi apo ndaj qeverisjes së zotit Rama, për përdorë një term neutral. Pastaj, se çfarë do të çojë kjo energji e kombinuar protesta, kuvend, përpjekjet për të rënë dakord për një marrëveshje zgjedhore që nuk duhet të jetë fjalë turpi, por duhet realisht të funksionojë në mënyrë që të jenë zgjedhje të gjithë pranuara. Do ketë apo s'do ketë qeverisje teknike, edhe të tjera kërkesa që ka bërë opozita gjatë kësaj kohe, do ngelen për tu parë. Në fund të ditës, ajo që do prodhoj jo kjo protest, por në përgjithësi kjo frym, është do ketë rotacion pushteti një vit nga tani, apo nuk do ketë. Do arri opozita të ka përsej këtë hendek kaq të madh, apo këtë mal kaq të madh, të vështirësive me të gjitha ato që kemi përmendur, me gjithë sistem patronazhimi, me gjithë sistem klientelist që ka ngritur, me gjithë forcë kartonash që ka qeveria, me gjithë që kontrollon dhe gurin dhe arën, pra pushtetet që e zauron, a do arri opozita ta përmbysi këtë diferencë të madhe? Që ta përmbysi, unë do them atë që kam thënë herë tjera dhe po e përfundoj me këtë, duhet që të jetë një opozitë gjithëpërfshirëse, të gjendet një formulë, nuk ka asnjë lloj bariere, qoftë elektorale, qoftë dhe me kodin zgjedhor që ka aktualizuar zoti Rama, çdo pengesë ka një mundësi për ta kapërcyer, ka formula sa të duash, ndaçi ide elektorale, dhe me kushtet e kodit aktual elektoral, që opozita ta kthejnë në avantazh të saj. Dhe ka shembuj dhe praktika pa fund nga Europa se si ja kanë dalë për ta bërë këtë gjë. Ajo që ka rëndësi është ideja. Dhe që ta arrijë të materializohet kjo ide, duhet e para programi. Një program sfidus, një program, unë nuk kam dakord me ata që thonë program ka pas gjithmonë dhe nuk e kanë mundur zotin Rama, programi ka rëndësi. Dhe programi nuk duhet të jetë populist, por programi duhet të jetë të targetojë grupe caktuara interesi dhe duhet t'ju japi zë për fajësimit të tyre. Që nga profesionistë lirë, te fermerët, te supermarketit, të cilët ndjehen gjithmonë më tepër të tronditur në financa. Për cilën po doja të thotë se po punon. Për cilët po punon, po s'poshojmë gjë. Duhet dalim me një propozim për reformë zgjedhore. Duhet dalim me një propozim për reforma të mëdha. Duhet të ketë mbi të gjitha një ekip të ri dhe shpresdhënës, dhe natyrisht të kombinuar me ata që kanë qenë politikan aktiv gjatë kësaj kohe dhe që kanë mbajtur pjesën kryesore të betejës opozitare, të gjitha këto të marrë së bashku mund të shpresojë opozita ta kapërcejë këtë hendek deri tani të pamundur në duke. Mbetet për të parë, aja del 60 sekondat e fundit për Arion Sulo, në çfarë prisin në 11 korrik? Nuk është se presin gjithë madhe, sepse me një protest të vetme, nuk është se do mund të ndryshojë realiteti politik, nuk është ndonjë. Tashmë nuk ka dalë nga ngjarje politike për mendimin tim. Okej, okay, atë ditë do të kemi kështu transmetime live, do të kemi vëmendjen e shtuar te protestë, do të kemi gjithë vëmendjen te protesta, por produkti dyshoj se do ketë efektivitet produkt. Aq më tepër kur tani bëhen si me grafik, u bën në shkurt, u bën në korik vjet, u bën në 20 shkurt në ditën e rrëzimit busit dhe u bë te Veroçës dhe u bë ta do bëhet prapë në korik. Deja vuja e korrikut kaluar, por rrethanat janë të tjera sot. Rrethanat janë të tjera, më të mira, po dëgjoj. Nëse themi për protest, ne duhet të protestojmë çdo ditë, sapo e pam ishte shumë pjesë interesante e emisionit. Ne duhet të protestojmë çdo ditë për onkologjikun, për çmimet e larta, për euron, për kullat e drogës.
për ajrin e ndotur që është në Tiranë që nuk e di kryebashkiaku na thotë jo shikoj me matje. Thoni ju pse vetëm në një ditë korrik. Ne jemi domethënë nga ne do të sëmurim termet tumor nga ajri i ndotur. Ne duhet të protestojmë vetëm për atë. Kjo që ne duhet të protestojmë për ditë, pra si në vetvete protesta është absolutisht e mirë pritur dhe shumë mirë që ta bëjnë. Problemi është këto që thanë kolegët që ose po them tani që çfarë do sjellë. Ma nuk kthesh se sjell ndonjë gjë. Qofse ne do të kemi atë ditë bashkë me manifestin e forcës, manifestimin e forcës dhe të bashkimit të tyre që nuk diskutohet, bashkimi do po bëhet dhe do bëhet, është e kaluar tashmë, ne do të kemi një lajm për qeverinë hije, një lajm për kandidatin për kryeministër, një programi atë do të quhet plot tjetër, një ekip të ri, domethënë si dikur, ndryshe më ndalla ndryshe zvin pranë. Po, kështu, do të protestojmë. Mbetet për të parë një ditë korriku, ju falenderoj për kontributin në debatin e kësaj mbrëmje të nderuar shikues, ju falenderoj që na ndoqët edhe këtë mbrëmje në debat. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar sërish nesër në orën 20:30 minuta. Deri atëherë nga Una Albalishani, natën e mirë dhe mirë takofshim.